Mirëmëngjes, dashur miq, mirë se vini. Është e mërkur 18 janar 2017. Do të jemi së bashku si çdo ditë nga ky moment deri rreth orës 8:30, ndoshta diçka më shumë, në varësi edhe të komunikimit telefonik, për të ndarë së bashku fillimisht informacionet që vijnë nga shtypi e më pas për të komunikuar drejt për së drejti për të marrë informacionet më të rëndësishme. Ato që i sillni ju, dashur miq, që jeni absolutisht gazetarët e vetvetes dhe jeni e keni mundësinë sigurisht të bëheni protagonist për atë që ju shqetësojnë, apo të ndani mendimet, jepni sugjerimet, cilat në shumicën e rasteve janë shumë herë më të vlefshme se sa çdo mendim që ndahet, ndoshta edhe në arenën e mendimeve, siç është kuvendi i Shqipërisë, që shpesh herë vijnë vërejtje edhe për mënyrën se si debatohet, për mënyrën se si adresohen idet apo zgjidhjet për qytetarët shqiptar. Pra, janë mendime të cilat sigurisht duhen marrë në konsiderat dhe ne vazhdimisht të bëjmë apel institucionet shtetërore që dëgjojnë pak më shumë qytetarët, politika dëgjojnë pak më shumë qytetarët. Ta nisim si gjithmonë me titujt kryesor të shtypit, do ta fillojmë me gazetën Koha Jone, cila vjen me titujt e saj në ballin dhe ka në fokus një diskutim sigurisht mjaft të madh që është bërë gjatë ditëve të fundit lidhur me ceremoninë e presidentit amerikan, pra presidentit të ri Donald Trump. Titulli kryesor i gazetës Koha Jone është Ceremonia Trump dhe qef mbeturit shqiptar, shkrimi në faqen 3, pra se disa kanë shkuar në ceremoni, disa jo. Pra do të shkojnë, se shkuar ende s'kanë, sepse ne pas 2 ditësh është ceremonia e inaugurimit të presidentit të ri të Shteteve Bashkuara të Amerikës, Donald Trump. Intervista Meta, do të kemi dinamika të reja. Donald Trump është largë stilit burokratik, shkrimi në faqin 4-5 intervista e kreu të kuvendit Ilir Meta. Ndërkohë, intervista tjetër vjen po nga politika, Jurida Tabaku PD nuk u është të shmangur kur zgjedhjeve. Bojkoti më duket i tepërt në faqen 8, thot në shkrimin e saj, pra gazeta Koha Jone, citon deputetin Tabaku. Prononcimi ambasadori i OSBE-s Bernd Boshard nuk ka kohë për votim elektronik, shkrimi në faqen 6. Takimi, Blushi çel Selin e Libras në Fir, të votojmë kundër Saliut dhe Ramës, shkrimi në faqen 4. Protesta, shantazhi ndaj Ora News, shoqëria civile karton të kuq kundër AMA në faqen 5, pra autoriteti medjave audiovizive për ndryshe. Komisioni, Arta Dade, ngjarjet në Kosovë dëmtojnë stabilitetin në rajon, shkrimin faqen 9 është fjala për Komisionin e Jashtëm në Parlamentin e Shqipërisë. Moti i keq, zonat e thella të izoluara, Prenci pas borës nuk ka rrezik për përmbytje, shkrimin faqen 18. Ndërkohë, me foto dhe sigurisht edhe me titullin shoqërues, gazeta Koha Jone sjell një citim të Arben Ahmetajt, ministrit financave, Shqipëria drejt ekonomisë me rritjen më të shpejtë në rajon për vitin 2017. Shpresojmë se rajoni gjithmonë na e ka kaluar këto vitet e fundit. Paqen 11 ky shkrim. Ndërkohë një tjetër shkrim që vjen si u shoqëruar me foto, një foto në WhatsApp nga banorët dhe rajon Velia i nis punonjësit në faqen 18. Kalojmë tani në gazetën shqiptare, e cila vjen me titujt e saj kryesor. Pronat, formula e re për kompensim. Vendimi, kushtetuesja, tokat e lira të kthehen, jo kompensim. Pra, nëse prona e ime, e pak thyër, është e lirë, diku, atëherë me lindë drejta të më kthehet dhe jo të kompensohem diku tjetër, siç ka qenë formula. Zbardhet argumentimi i rrëzimit pjesëshëm të ligjit. Pronat të vlerësohen me kadastrën aktuale, jo të 1945-s, përfitojnë 11.000 familje, pra 11.000 familje pronare të cilat përfitojnë nga ky vendim i gjykatës kushtetuese. Meta Ramës, unë bëj marrëveshje, martesën e kam vetëm për Monikën. Koalicioni me PS-n i qëndrueshëm, thot kryetari i LSI-s. Jo aleancë me PD-n, më vonë do vendosim pa u ndikuar, është shkrimi pra që vjen në brendësi në faqen 2. Opinioni i ditës vjen nga Blendi Fevziu, zgjidhja e zgjedhjeve në faqen 20 dhe nga Bekim Shehu, cila është e ardhmja e dialogut Kosovë-Serbi, keni, pra kjo është në Deutsche Welle, sjellën në gazetën shqiptare, pra ky shkrim. Kushtet e reja, Universiteti i Tiranës, kriteret për pranimin e studentëve, shkrimi në faqen 8. Sherri për Krushin vritet me thik 22 vjeçare në Vlorë, pranga dy vëllezërve që dyshohet pra se janë autorët e kësaj ngjarje në faqen 9 të gazetës shqiptare.
Intervista Big Basta, ja e vërteta arrestimit tim në Malin e Zi, është nga suplementi pra që vjen në brëndësi të gazetës shqiptare. Kultur, Mikaela Minga, fjala për muzikën në penën e Spiro Kalemit në faqen 20-21. Dosier, Italiania ju lutën verit, ma shpëto burin. Dosieri pra sjell historinë e rrallë të portierit italian të kombëtares në vitin 1946. Takimi ku udhëheqësi komunist i tha: "S'mund të jem shpirt madh." Nga Fatmira Nikolli, kjo shkrim në faqen 18 dhe 19 të gazetës shqiptare. Dhe nga Ferdinand Samardzhi, bilanci i vitit 2016, Zoti e bekoi Shqiponin Deodoniane në faqen 10 dhe 11 të gazetës shqiptare, pra kjo shkrim. Kalojmë tani në të përditshme në shekulli, e cila vjen me titujt e saj kryesor, Magazina e drogës. Prokuroria në Shëngjëzh nuk ishte vetvrasje, policia të hetoi, shkrimi në faqen 12 dhe 13. Refuzimi, nuk pranuan lidhjen e motrës së therin me thikë të riun. Dashuria e fshehtë kthehet në moll sherri me strinjve në Vlorë. Vëllezrit refuzuan lidhjen, shkak burgu, shkrimi në faqen 14 dhe 15. Mandati i deputetit, kandidimi, Basha vendos kushtet për kryetaret e degve. Opozita të rriqe do të hyjë në zgjedhje, pezull propozimi për votimin elektronik. Kreu i PD-s nis udhëzimet, ja kush do të përjashtohet, shkrimi në faqen 67. Bilanci i frikshëm, gripi pas 3 ditë mjekimi, humbi jetën fëmia 3 vjeçar në faqen 17, absolutisht ngjarje shumë e rëndë kjo që më vjen keq që nuk ka shumë hapësirë, sigurisht si lajm në media, por sigurisht një këmban alarmi që duhet kemi më shumë kujdes dhe sigurisht institucionet bëjnë më shumë për të parandaluar epidemi të tilla siç ishte kjo e gripit që sapo kaluam. Nëse ka, mund të quhet i kaluar, se s'ka kaluar ende. Titulli qendror i gazetës së Shekulli, plerat impiantët kudo të digjen, ligji në kuvend, degreti për importin do të votohet në parlament brenda muajit shkurt. LSI, mbajmë qendrim politik, Shalci nuk na ka informuar. Meta, duhet konsensus i shoqërisë. Zonat ku do të ndërtohen fabrikat e incinerimit të mbetjeve në Shqipëri, dhe i hapet debati, kthehen protestat në shkrimin faqin 4 dhe 5 të gazetës Shekulli. Autorizimet e bashkive, punimet në banesa dhe veranda, tarifat dhe afatet për të marrë leje, tre dokumentet që do të kërkohen dhe procedura që ndiqet për të plotësuar deklaratën afatet për të përfituar shkrimin faqin 10. Pra, kujdes, mos bëni asnjë punë në shtëpi nëse si keni plotësuar këto tre hapa, pra këto tre dokumente se ndryshe akuzoni për ndërtim pa leje. Çez Karaj bashkohet me Izet Haxhin, mesazh Berishës, kërkohet kontroll hyrje dalje dhe verifikime llogarive bankare para zgjedhjeve 2009, është shkrimi që vjen faqen 7. Licenca shoqëria civile në mbështetje të televizionit Ora News, shkrimi në faqen 2 të gazetës Shekulli, pra përveç shoqërisë civile është edhe solidarizimi dhe mbështetja mediave, një pjesë sigurisht mediave të shkruara. Opinioni nga Azem Parllaku, nëse një serb vritet në Mitrovic, është me pikë pyetje dhe pikë çuditse, pra ky shkrim në faqen 9, çfarë do të ndodhte, pra është ideja. Kalojmë tani në gazetën Tema, e cila vjen me titujt e saj kryesor, në kryet gazetës, vetingu i Bashës në PD, kë prek dhe është Berisha me styre, shkrimin faqen 3. Antena brenda familjes në faqen 2, është si përher rubrika e përditshme, turizmi shëndetësor, dentistet italian alarmohen nga ata shqiptar, shkrimin faqen 11 të gazetës Tema. Ndërko, titulli qëndron me foto, hetimi për aferen me Çez, nisin verifikime televizijeve të Berishës e Shkelzenit dhe sekserit Kalaj në faqin 67, thot gazeta Tema. Intervista, ambasadori OSBE-s, votimi elektronik jo domosdoshmërisht është më i miri, Gjermania e ka hequr dhe një thumë për PD-n, shkrimin faqin 4 dhe 5. Reportazh, të rinjë të shqiptarë provojnë suksesin dhe paratë në Emirate, pra në Emirate, në faqen 10 dhe 11. Skandali Arsidi, ja cila ishte dallëndyshja e parë e anti dhe korrupsionit, sigurisht se shqiptarë, në faqen 7. Editoriali është firmosur si gjithmonë nga Merobaze, Shqipëria meriton të lavdrohet, shkrimi në faqen 8. Ardian Dreca sjell shkrimin dy fjalë rreth mirimit të shtypit shqiptar në faqen 8. Andi Bushati, edhe një premtim i pambajtur i Ramës, shkrim në faqen 9, dhe Skënderbeu Xhozi, zgjedhje tjetër përveç zgjedhjeve nuk ka në faqen 9. Gazeta Dita vjen me titujt e saj kryesor.
ekskluzive, është titulli qendror, Romeo Karaj çon në Turqi te 20 haxhia dosjen e Çez. Juristi i kërcënuar nga PD shkon në Kusa Adasi të Turqisë dhe jep provat e implikimit të Berishës si zet haxhis. Ruaja po më ndodhi gjë mua, intervista ekskluzive e ditës me haxhin pas takimit me Karajin faqen 2 dhe 3 shkrimi. Ndërkohë në kryet të gazetës kemi edhe këto tituj, detajet e vendimit, ligji për prona, gjykata kushtetuese rrëzon qeverin. Ndikimi i mesatares, matura 2017, formula e re për fituesit në Universitetin e Tiranës. Cikli 20 vjetë nga 97, shkatrimi ushtris pas marveshjes së 9 marsit 97 në faqen 14 të gazetës Dita. Ndërkohë, ironi në vargje, Arben Duka si në faqen 6, po më bën gruja sherr pse nuk jam milioner në faqen, pra pasuria gazetarëve, siç tham, faqen 6. Në Brëndësi, po në faqen 6, pensionistët dhe rivlerësimi i shtëpive është letër në redaksi. Piktori që nuk e le lezhën për Tiranën nga Entela Resuli është në faqen 17 dhe pas një deklarate Bedri Islami, a mund të zihej gjalla dhe Mjashari, replikë Gjurovicit është pra një lloj përgjigje që i vjen autorit serb, generalit pra cili deklaroi sepse e vrau Adem Jasharin. Gazeta Mapo vjen tani me titujt e saj kryesor. Inaugurimi i presidentit, shqiptarët e Trump, Basha, Meta, Mediu, Klosi dhe Bushati janë disa nga politikanët kryesorë shqiptarë që do të jenë në Washington për ceremoninë e inaugurimit të 20 janarit të Donald Trump, si president i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kryeministri për vizitë në Singapur. Ftesat zyrtare për kreu në PD-s dhe PR-s nga Komiteti Kombëtar i Republikanëve në SBA faqen 3. Meta, nuk bëjmë koalicion me PD-n, të tjerat nuk i kemi vendosur akoma, shkrimin faqen 5 është deklarata kreut LSI-s. Qëndrimi i OSB-s, Borshardt, s'ka kohë për votim elektronik në faqen 4. Intervista, vendimi i kushtetueses për pronat, Qato, nuk preket skema e kompensimit. Gjykata kushtetuese ka rrëzuar vetëm pikën 3 dhe pikën 5 të nenit 6 të ligjit, por për kreun e agjencisë së pronave, ky vendim prek vetëm dosjet që presin njohjet pronësisë dhe jo thelbin e ligjit. Qato ka sqaruar se ligji do vijojë të zbatohet si deri më tani dhe se ai nuk do të pësojë ndryshime të tjera, shkrimi në faqen 2 të gazetës Mapo. Opozita, Basha, zgjedhjet nuk do t'i bojkotojmë, por do t'i fitojmë në faqen 4 ky shkrim. Krimi, vrasje në Vlorë, dy vëllezër i marrin jetën një 32 vjeçari, shkrimi në faqen 5. Tani ta ndajmë mendjen 32 apo 22, se në disa gazeta është 32, në disa gazeta është 22. Media, konflikt, Ama, Ora News, protestë e shoqërisë civile, shkrimi në faqen 4. Pra është reflektimi i protestës djeshme të shoqërisë civile në mbështetje të televizionit Ora News. Suplementi Mapo Ide, zjerimi rus në frontin balkanik, levat dhe pasojat në faqen 9 dhe deri në faqen 11, pra është suplementi i gazetës Mapo. Editoriali vjen në faqen 7 nga Ervis Iliazaj, politika e ideve të munguara. Komenti nga Gentian Gaba, për kë bien këmbanat. Ndërkohë që një komenti tjetër në faqen 6 dhe në faqen 7, pra në to komente, nga Reshat Kripa, epitafi i hipokrizis është shkrimi që vjen në Brëndësi. Ndërkohë ngërçi nga Bujar Kapexhiu është veting ja kushtet e kandidatit për deputet kontrollin të sishëm, bëhet fjalë për Partinë Demokratike, pra shohim ish kandidatin për Tiranën Alim Kosova, që është edhe kreu i komisionit pra të vetingut brenda Partisë Demokratike, nëse e quajmë kështu. Gazeta Standard vjen me këto tituj tani në këto momente në ballinën e saj. Viti 2017-2018, ndryshon formula, zbardhen kriteret e reja për pranimet e maturantëve në fakultet në faqen 10. Rektori Mynyr Koni, hyrjet në fakultete për 2017-2018 ka disa kritere, formula ka ndryshuar pothuajse në të gjitha fakultetet e universitetit. Faqen 10, pra si thamë, ky shkrim, kush janë të interesuar që si vjet janë maturantë, duhet të marrin këto informacione. Intervista, Meta s'ka arsye për koalicion me PD-n. Me PS-n, parashikimi është më interesanti në politikë. Kreu LSI-së nuk merrem me mediat e Soros, shkrimi në faqen 5. Tabela e plot, kompensimi dhe kthimi i pronave ja si ndryshojnë tarifat e pagesës, shkrimi në faqen 11.
Në brendësi kemi edhe rubrikat e tjera të Gazetës Standard, duke filluar me lajmet nga politika, analizat, ndryshimet kushtetuese, administrata e re, Trump në Shqipëri, prekën soroistet e reformës në drejtësi, shkrimin faqin 4. Kandidatet në Veting, Basha, s'ka skenar tjetër, PD do të marrë pjesë në zgjedhje dhe do t'i fitojë. Faqen 3. Ishte përndjekurit kësti 7, lëvrohet fondi për 225 persona, përfitoj 120 milion lek në faqin 11 kushkrim. Tronditet Vlora, dy vëllezër qëllojnë për vdekje me thikë në zemër të riu 22 vjeçar, pra për sëri në ndryshon mosha në faqin 6. Konviktet në qytetin studenti, tembulli i rinisë me kushteve skandaloze dhe jetesës si në mesjet në faqin 18 është reportajji. Situatë alarmante, shkon në 7 numri i viktimave nga gripi, humbi jetën fëmia 3 vjeçar dhe 2 gra, faqin 19. Rubrika pikante, ngrohje në shkolla ka, por fëmia dhe prindrit nuk i shikojnë, andër, që ka faj jonë. Shëndet dhe estetik është suplementi i gazetës Standard, së mundit që kurohen nga gështenja mango, që kurohen nga gështenjat mango dhe lulleshtrydhet e egra, se është shkruajtur në mënyrë jo të duhur titulli. Më falni që po bëj korrigjime, po për t'i lexuar më mirë. Shëndeti i gojës, problemet që duhen pasur në vëmendje. Kalojmë tani në gazetën Telegraf, e cila vjen me titullin e saj kryesor: Miliona lek për 7 shtabet elektorale të 18 qeshorit. Selit e rilindjes në rrethe nisin hartimin e listave të gjata me emra drejtorësh, të cilët duhet të derdhin deri në datën 15 prill 2017, miliona lek për të mbushur kasafortën dhe mundësuar financimin e fushatës elektorale 18 qeshorit 2017, paqin 6. Prandaj duhet ajo transparenca e madhe e parave të fushatës, sepse duhet kuptuar se nga vinë këto para, pra duhet absolutisht të identifikohet origjina e parave që mbështesin fushatat elektorale, se ndryshe pastaj nuk mund të flasim për zgjedhje normale. Reformat e dështuara, kushtetuesja shuplak tjetër ndaj rilindjes, i rrezon ligjin e kthimit dhe kompensimit të pronave, shkrimin faqen 3. Denoncuar me 2 dhjetor 2016 nga Telegraf, rilindja nisi joshin me 2225 vëndet e parë në administratën publike, gati edhe 3000 vëndet e tjera në faqen 2, kushkrim. Laureta Petoshati, mesha e shenjtë për shenjtorin e parë shqiptar, donatin nga Vlora dhe përjetësimi i tij në faqen 11, është ky shkrim që vjen në formën edhe të një dosieri. Ilir Meta analizon qeverisjen dhe koalicionin e ri, marrëdhëniet strategjike në Meshban, vizita në Amerikë dhe zgjedhjet e Donald Trump. Sorosiana Birn, OSBE, dekriminalizimi, koalicionet, zgjedhja e presidentit, deputetet e inkriminuar dhe situata në Ballkan, shkrimin faqen 4 dhe 5. Rektori i Universitetit të Tiranës Minur Koni publikon kriteret e pranimit në fakultetet e Tiranës dhe rrethëve për vitin 2017-2018. Nota mesatare sipas degëve dhe përqindja e vlerësimit, ja tabela e plotë në faqen 8 dhe 9. Profesori i shquar letër Paris së majmur të Tiranës në faqen 7. Pëllum Çepa, kam punuar 35 vjet si mësues me sigurime shoqërore dhe shëndetësore, por tani që u operova dhe u bëra invalid, më kanë lënë në mëshirë të fatit. Sorollatjet e Institutit të Sigurimeve Shoqërore dhe zyrës së kemp do t'ja tregoj varrit. Në fakt janë pak a shumë histori tipike që i dëgjojmë për ditën edhe në komunikimin ton, pra ku përballen sigurisht me këto sorollatje edhe për shkak të procedurave burokratike që ka sistemi, njerëzit edhe pse mund të kenë punuar, të kontribuar një jetë të tërë, sot nuk përfitojnë dot asgjë për shkak të disa elementeve të cilët janë burokratik. Rrëfimi i Petro Markos, Koçi Xhoxhe me hoqi italitarin pas ndërhyrjes së Nesti Krenxhit dhe si përfundoi në mënyrë tragjike inxhinieri Zuber në qelitë e burgjeve komuniste në faqen 14 dhe 15 kushkim. Mozaik dhe aktualitet, trajneri Alban Bushi, ky brez nuk ka cilësi për kualifikim në Europian, kërkon vlera të reja në faqen 20-21, po të fjalë për skuadrën 21 vjeçarëve kombëtare. Fiqri Shahin Lari, Borizani tendës së Qypit, Sevo Tarifa, Lato Brau, heroi heshtur, mjekësia perimet që na mbroj nga sëmundjet në zemër, goditjet në tru dhe kolesterolin në faqen 22. Opinion dhe koment nga Suleiman Abazi, mos hidhni baltë mbi historinë e ushtrisë dhe politikës në Shqipëri ka humbur pini nga Bardhyl Berberi në faqen 6. Kalojmë tani gazetën 55 dhe vinë me titujt e saj kryesor, planet të vjetra për zjedhje të reja, plani vjetër dhe i pandryshueshëm i Edi Ramës për zjedhje është vjedhje tyre.
thot Gazeta 55. Bllokimi i votimit elektronik është mundësia vetme që kryeministri të ricikloj formulën e vjetër të blerjes së votës. Basha, votimi e numrimi elektronik, fundi i shitjes së votës nga armata e kriminalëve. Kreu Lulzim Basha, takim me drejtues degëve të PD-s në Rrethe. Çdo kandidat për deputet i Partisë Demokratike do t'i nështrohet një proces i kontrollit të mësishëm të integritetit të figurës. Propagandë, aludimet se PD do të bojkotojë zgjedhjet e ardhshme. Opozita aksion në terren. Është shkrimi i shoqëruar me këtë foto të kreut të opozitës. Editoriali OSB-je të mos shqetësohet për kohën, por për cilësinë e votimit elektronik nga Meri Fasko. Birn, deputeti Alfred Peza pran humbjes së mandatit në hetim edhe për konfliktin e interesit. Bugajski viti 2017 do të jetë përplot trazira për Maqedoninë dhe Ballkanin, shkaktar Rusia dhe Serbia. Jetojmë në botën e përtej faktit, reflektimi i Francis Fukuyamës në pra është ky shkrim pra nga Francis Fukuyama, kuptohet. Alarmi i trenit serb dhe jehona e tij nga Bardh Frangu është shkrimi. Lajmi i ditës, shantazhi ndaj Ora News, shoqëria civile në protest kundër Amas dhe Erion Veliajt, e keni në brendësi, pra këtë shkrim shoqëruar edhe me një nga banderolat që mbahen nga protestuesit, pra për fjalën e lirë, dhe është shumë domethënë se kjo, pra kjo karikaturë që është përdorur. Forum, 549 vjetë nga vdekja e vizionarit dhe strategu të madh Gjergj Kastrioti nga John Keka, pak të një gazetë është kujtuar sot ta përkujtoj vdekjen e vetmit hero të rëndësishëm kombëtar që ka pasur ky vend. Si mund të shuhet ISIS nga rënjet nga Lorenzo Camel në projekt sindiket është ky shkrim. Kalojmë tani në gazetën e Lindja Demokratike, fillon me titujt e saj në krye, Fred Milioneri apo e uron Rama suksese në jetë, pse Peza i kujtoi Ramës pasurit e trafikantëve nga Armand Mao shkrimin faqen 7. Një mik i opozitës në kryet partive, më falni, të Parlamentit Evropian në faqen 2, pra është përfaqësuesi partive popullore Tajani në faqen 2 ky shkrim. Akuza rrezon policinë, Pudja u vra për drogën në faqen 8. Një ton drogë nga Shqipëria kapën në Itali dhe Greqi, shkrimin në faqen 9. Titulli i madh, kukulla e Tiranës do të rrezohet. Basha do t'i fitojmë zgjedhjet. Votimi dhe numërimi elektronik është fundi i kontestimit të zgjedhjeve mbi bazën e shitblerjes së votës apo manipulimit. Basha e Mediu, ftesa të personalizuar në Kongres e Senat për ceremoninë e Trump. Votimi elektronik zgjedh 5 rekomandime të OSB-s, Odir për zgjedhjet dhe janë pra sigurisht deklaratat e kreut të opozitës dje. El Pais, Tahiri, mbrojtësi i Escobarit të Ballkanit, shkrimin në faqen 5. Asnjë privilegj nga fronti mediatik është shkrimi nga Artan Rama që e gjeni në gazetën e Lindja Demokratike. Gazeta Ballkan vjen me titujt e saj kryesor, thimi dhe kompensimi i pronave, miratohet lista me tarifat e reja. Parat për të përndjekurit, nisë shpërndarja këstit të 7, levron 140 milion lek. Në faqen 7, lista e qeverisë me vendet bosh për 2.225 punojësi të aplikoni në faqen 12 dhe 13. Tapit dhe legalizimet, si do të sigurohen 10 miliard euro, sa është efekti financiar i 3 proceseve në zbatim nga qeveria. Reforma ndryshon ligji për menaxhimin e buxhetit dhe tarifat e gjykatave në faqen 3, ligji mbetjeve dekreti presidentit me 4 shkurt në seancë plenare, shkrimi në faqen 4. Zbulohet fjalimi i rrallë i Gjergj Kastriotit në shtratin e vdekjes së botuar në Gjermani 238 vite më parë, është pra vërtet një moment historik në faqen 11. Janë edhe disa pra informacionet e tjera, shantazhin ndaj Ora News, shoqëria civile në protest, ama ik, shkrimin faqin 4, pranimet në universitete, koni, hyrjet në fakultete për 2017-2018 si pas tyre kriterëve në faqin 7. Raporti i bankës, ja për qëfar i shpenzojnë më shumë leket shqiptarët, shkrimin në faqin 6. Keni dhe opinionet në brëndësi në faqin 10, të cilet sjellin sikur në vëmendje qëndrimet kryesore të ditës. Gazeta Integrimi vjen me titujt e saj kryesor sot. Intervista Ilir Meta, reforma zgjedhore duhet vullnet politik për të garantuar zgjedhjet lira e të ndershme. Lëvizja Socialiste për Integrimi ka kërkuar lista të hapura që në vitin 2008 dhe do të vazhdojë ta kërkojë këtë të drejtë, që qytetarët shqiptarë të kenë mundësi të zgjedhin dhe jo vetëm të votojnë. Vizita në SBA, inaugurimi i Trump, të demonstrojmë kapacitetet tona për të qenë partner të aftë të SBA-ve në këtë kohë të reja, është shkrimi. Situata në rajonin e Ballkanit është rëndësishme që SBA dhe BE të angazhohen për një stabilizim afatgjatë të gjithë rajonit.
Prezentohet njësimi i kartave të inspektorëve në faqen 7, ky shkrim Edmond Panariti, zero tolerancë ndaj ndërhyrjeve në basene dhe sistemet ujore. Ndërkohë keni edhe komentin nga Donald Tusk, është presidenti i Këshillit të Evropës, vlerat e Evropës janë mbrojtja e saj më e mirë, keni në faqen 11. Dalimi tani në titujt sportiv për ditën e sotme, do të ndalemi në gazetën Sport Express, e cila vjen me titujt kryesor. Pas Tramezzanit, një tjetër ish-interist për Debiazin, është bëhet fjalë pra për ndihmën stranjerin e kombëtares shqiptare, i cili është përsëri një italian, një lojtar që është rritur sigurisht në klubet zinxhir të Interit, por s'ka luajtur asnjëherë me skuadrën e parë, por ka luajtur me Modenën, Reginën dhe disa skuadra të tjera, të cilat sigurisht që i japin vlerë pranisë së tij në kombëtaren e Shqipërisë. Shqipëria U21, Bushi zyrtarizon listën, askush nuk na ka refuzuar shkrimin në faqen 11 të gazetës Sport Express. Tre firma të kampionët, Rumuni Predescu, nënshkruan sot kontratën për 18 muaj, edhe dy nigerianët, Barine e Charles janë të Skënderbeut, shkrimi që vjen pra nga skuadra korçare përse përket Mercatos. Bakaj Çifuti i Tiranës, në Thojza Çifuti, që nuk shkel dot në Iran. Bardheblut më hapën dyert në momente të vështira dhe unë u jam mirënjohës, ndërkohë që jam i sigurt se edhe sezonin e ardhshëm do të luaj në një kampionat të huaj. Është pra lajmi, pra nuk kthehet Bakaj te Tirana, të paktën shtu ka lënë të kuptohet. Opinion, Partizani ka nevojë për një mentor nga Gjergj Stefa, shkrimi në faqen 5. Superliga, Tirana, Bardheblut kthehen në Tiranë, sulmi pa ndryshime. Shkrim në faqen 2. Kuksi mbaron ultimatumi. Moreira fatkeqësisht e zgjidh FIFA, nuk është kthyer te skuadra dhe sigurisht ai pretendon pagat braziliani i Kuksit, pra shkrimi në faqen 6. Flamurtari federohen i Linuma e Hyseni, pra janë dy emra. Tentohet dhe Jasir Asani në faqen 7, ky shkrim. Vaznia pa fonde për afrimet tani syt nga akademia në faqen 8. Peshngritje, akuzat e qërimaj, tragimi i kroqit, fajn për palestën e kanë qeveria dhe FSHF-ja në faqen 14, ky shkrim. Kupa e Italis, intervuan por enderon Kandreva në para rubriken sport nga bota në faqen 13 e keni këtë shkrim. Trajneri, holandezi Luis van Gaal e mbyll me futbollin në faqen 18 dhe 19, sigurisht për arsye familjare, ka thënë se nuk do të thehet më kur të drejtoj një ekip futbolli. Super oferta, City, çek të bardhë Guardiolës për Messi në faqen 19. Bayern, Robben refuzova Kinën sepse nuk jam i mbaruar, shkrimi në faqen 20. Kalojmë edhe në gazetën e fundit, shpejt se po i marim kohë pjesës së dytë programit. Zeqiri, kupa, objektivi i madhi i flamurtarit. Nga Antalja, pas ndeshjes miqësore të fituar me rezultatin 1-0 me sfushori, vlerësoi maksimalisht minifazën përgatitore dimrit që zhvilluan rënjatet në Turqi, faqe 2. Alban Bushi nis punën në kryet të shpresave, hedhin bazën e të ardhmes së Kuqezi, faqen 2, ky shkrim. Ndryshimet, rokad nigerian është te Skënderbeu, në faqen 2 gjithashtu. Talentet e Kuq, fili e Atanda 1-0, titulli me Partizanin ëndrajon. Sulmuesi Reza Karimi, Skënderbeu ekipi ideal, është pra 18-vjeçari iranian i cili i është bashkuar skuadrës korçare. E ardhmja e jetit të një tjetër skuadër është pyetja që vjen për Alinda Jetin, pra të kombëtares tonë, së fundmi në skenë për të marrë shërbimin e mbrojtës shqiptar, ka dalë dhe Palermo, është shkrimi në faqen 2. Këto ishin titujt kryesorë sa i përket shtypit për ditën e sotme. Shpejt e shpejt do të shkojmë publicitet për të rikthyer më njëherë pas pak edhe për të vijuar komunikimin e drejtë për drejtë me ju miq. Mos u largoni, qëndroni me ne. Është hapësira kushtuar biznesit. Jemi rikthyer miq, jemi drejt për së drejti së bashku për të komunikuar dhe sigurisht për të bashkëbiseduar, për të adresuar problematika, për të dhënë mendime, sugjerime, të cilat janë të rëndësishme për secilin nga ju dhe sigurisht edhe për ata që na ndjekin dhe mbi gjitha për institucionet, të cilat duhet të reflektojnë gjithmonë ku ka adresime të problematikave të kësaj natyre, e jo vetëm burokraci në dyert e tyre. 04-23-44-720 dhe 069-670-24 janë dy numrat e telefonit në dispozicion. Pa mbur kodot, presim telefonatën e parë për sot. Alo, mëngjes.
Yes, zoti Patrik. Përshëndetje i dashur. Urime për 2017-ën, radio televizionit juaj dhe ty si familje dhe ty si personalisht. Faleminderit shumë edhe unë uroj gjithashtu mbarësi. Lekët e invaliditetit i kanë qenë në dëbor dhe në akull. Për fat keq e lexova atje lajmin për këtë gjë. Akulli dhe dëbora nuk do lekët ati që nuk shikon e ati që nuk hetë. Do lekët ati që është i shnosh. Tani, për të përta kuptuar drejt, në Shijak nuk janë darë akoma lekët? Jo, zë tre. Po, qëfar shpjegimi i jep dikush? A ka në shpjegim që i jep për këtë gjë? Nuk ka fonde. S'ka fonde. Atëherë ju keni bërë një grev djesi radio televizion. Se mos ju sulmojnë juve, se vetëm kë ju folës fjala e lirë. Dhe po të na myllin edhe këtë dritare, bujrë me në verhoxha qovë dhe u lushit. Qartë. Këtu thonë, jo demokrat, jo socialist. Nuk është problemi se kush është damari, kush apo blo. Këtu janë fëmijët dhe ardhmja jonë. Ti mylli shkollat, apo gripin thua për përftoftin. Qartë, për... në fakt... Si rallun nuk kam pa në herë, dhe sa kam lindë, dhe djem ka bo për shtypje fëmija im, sa babi sa vedëm se nuk e shiko, nuk kam shkryt një herë si sot së më drillë të dora. Qartë. Absolutisht është problem. Gjithë se ti thosha. Jo, drejt, drejt. Por, gjithësi, apeli im dhe... Oba të Shijakut kanë mësus të mrekullueshëm dhe drejtorit mrekullueshme, por nuk i vinë fondat nga qeveria. Dhe. Nuk është problem shkolle dhe mësusi kjo histori, është problem pak më i madhe, më i stërholuar në fakt, sepse... Dhe ata mësus dhe ata drejtori janë prind. Pa dyshim. Po dhe ata e bëjnë mësimi në ato kushte, dhe ata kanë fëtot, njësoj. Pa dyshim. Qartë. Atëhere, emision të marë... Faleminderit shumë, faleminderit dhe absolutisht një apel i madh... Mos u mbyll një herë kjo dritare që flasim ne. Pasigurisht nuk do të mbyllet. Faleminderit shumë, ju përshëndes, uroj vërtet që lekët e hedhura në dëbor të invalidve të gjenden zgjidhje dhe të kthehen atyre që u takojnë, jo për të thënë që nuk u takojnë atyre që shkojnë në bor, po qeveria të gjej zgjidhjet dhe nuk ka paktën kështu po thuhet, nuk e dim, duhet ta japi sqarim qeveria se nëse i ka përdorur apo jo këto para, sepse invalidët thonë që nuk i kanë marrë. Pra të verbrit në këtë rast në Shijak është telefonuesi që sapo e tha këtë gjë. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Mëngjes Patrik. Përshëndetje, mirë se erdhe. Në fund lidhi një shpresë për të dhënë. Patrik. Po, ju dëgjoj. Me në fund bindi një fjesë, se si do të ashti. Po neve, paskin patur njërës ekonomiste e financierë, së në të topë nore, që ta uvejshin të dhemë të dhe këtë ekonomi. Dëgjova atë deputetin preza, atë të dëfëfarit, që ta qënë, të dëfëfarit. Me një ekonomia e të mira, me një asë paskeren të të leka. Po ajo që e një kryet në shtetit, mërë. Në financarë, a ekonomisë, edhe kërë ministrë, ma i po tjetë a i nga bëmë të gjithë të pasurën, me nga të logari që bëhë ka ishë. A i tjetë, a i shë, ja kjo është se mund a jo tja dhe shpresë. E kuptova. Faleminderit, absolutisht du të parë se këta ekonomistë për vetën e tyre janë gjithë mirë, puna është jenë edhe për këtë vëndë. Faleminderit shumë për telefonatën, presim tjetër komunikim. Alo, mëngjes. Mëngjes. Mirë se edhe ju përshëndes. Nga Fieri flasim. Po. Jemi një punëtor i naftës. Po. Bjarë petorit, kemi dalë në asistencë në fund të vitit 2015. Po. Dhe Albert Oli, para një muaj, ka dhe një gjysëm pagesh për blim për vitin 2014. Po. Tani, si pas ligjeve, nuk e di me cilit punojnës Kryal Petrol e realizoj këtë fitim. Me ata që ishin në vitin 2014. Po, ata që ishin në vitin 2014, ju sa po na tha që kanë dalë në asistencë 2015, në bëja? Në fund 2015. Po pra, pëshën si ka? Nuk e di, a u takon këtyre punojnëse, që kanë qenë efektiv në 2014, këtë pjesë e fitimit?
më falë, edhe njerë tani. Pra, kanë marrë shpërblimin e vitit 2014 punojësit që janë, ju kanë zëvëndsuar ju që keni dalë në asistencë në vitin 2000, në fund 2015-ës. Se, nëse e kuptova drejt, logike. Është ndarë për të gjithë kolektivë, për gjithë alvetrojë, po, është ndarë një gjysëm pagë për 2014-ën. Punojësit që kanë dalë në asistencë, në fund të vitit 2015, nuk e kanë përfituar këtë gjysëm pagë. Po, e kuptova. Tani, me kësirin punojës, kjo albetror e ka realizuar këtë vitim. A kanë qenë këtë pjesë e këti stafi? Pa dyshim që po. Dhe sa bëhet fjalë, për sa punëtorë bëhet fjalë? Gjithë punëtorë mund t'jenë 20-30 punëtorë. Pa, nuk është është nëjë, nuk do ishte nëjë grope madhe financiare për albetrorin që... Për një tre, për aty bëhet fjalë për 3-4 milion lekë vjetra. Që s'do i kushtonin asgjë? Bje rreth 17 milion për një punojnës. E kuptova. Nuk e di, okay. Do t'jetë një problem dhe shkojmë në Alpetrol, nuk në këthe njëri përgjigje. Nuk në jetë do të dokumentin, me qëfar dokumenti e shtë dhe në kjo pagë. Ok, absolutisht... Me sa di unë, këta e ka zënë shkelje edhe kontrolë i lartë i shtetit, që duhen dhe në pagat e përpandekura. Po, atëherë ne ftojmë edhe kontrollin e shtetit që ta publikojë atëherë këtë gjë, nëse është kështu, dhe sigurisht po i kërkojmë edhe informacion nëse ka këtë të kërkohet dhe të publikohet dhe sigurisht detyrohet kompania të shlyej detyrimin se kjo quhet pagë pa dhënë, apo jo. Po, dita e fundit që keni kontaktuar me Alpetrolin ka qenë e djeshme dhe nuk na kanë pritur fare. Okay. Asnjë lloj sqarimi. Dakord. Unë të falenderoj shumë, kjo është një lajm shumë i rëndësishëm në fakt për të trajtuar, se në fund fundit bëhet fjalë për djersën dhe për lekët cilët sigurisht janë fryt i punës dhe i asaj çfarë kanë kontribuar edhe këta punonjës të cilët parasysh ndryshme janë nxjerrë në asistencë në fund vitit 2015, por shpërblimi është dhënë për 2014, çka do të thotë se ata kanë qenë punë. Tani mund ta ketë marrë dikush që ka filluar më vonë shpërblimin se kanë marrë ata që kanë qenë në punë atë kohë. Shumë drejt dhe sigurisht kontrolli i lartë i shtetit të bëjë publike gjitha shkeljet që ka konstatuar në këtë prizëm për sa i përket Alpetrolit. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Mirëmëngjes zoti Patrik. Përshëndetje, mirë se erdhat. Unë do të sjell dy probleme, po janë kryesore se ashtu të vogla duken ato. Jo, s'ka asnjëherë problem të vogël. Gjitha problemet mdhaja janë për mua. Problemet mdhaja, po populli janë mdhaja. Patjetër, patjetër. U duken pushtetarëve. Po atyre që rrinë karrige të ngrohta le të duken si duan. Vjet ky zoti kryetar që kemi tani velia jam se e kam marrë me vrull këtu duke që. Po. Bëj ta ngritje këtu këto tarifat e shërbimit. Tashi na vjen dhjetori neve për një muaj gre, se muaj për muaj gre ka këto stoka tarifa, banimi, tarifa, pasurie, një vajtë 10 euro sjellë si në Tiranë, në kombinatë, i jetoj të unë në zverisë. Po? Vajtë 10 neve i një 20 veta, po e po hajqim atë, aja shkërë, si se fajë Ararkës, Artarja? Absolutisht. I shkëtoj 1.000 lekëshe, se për qaj shkëtoj 1.000 lekëshe, na 5.300, 6.300. Janë dyfishuar dy taksa, për ta kuptuar drejtë. Pra taksa e banimit në Mosgaboj dhe nuk e di edhe një taks tjetër që njëra nga 1.000 është bërë 2.000 dhe tjetra nga 1.500 është bërë në 3.000. O zoti Patrik, po. Dakord që janë dyfizuar, asnjë s'ka marrë se ky është dyfizuar. Po nuk pritit kalon vit i ri, do të mojë dhjetor ta shtoni. Kjo taks mund të ishte taksi në janar e tutje, ai e mori për dhjetorin, më kupton? Ma në fakt kjo është logjike drejtë, që sapo thatë se nuk e kisha menduar kështu, se dhom kur e pash faturën e ujit në shtëpi. Po e boja këtë debat me bashkëshortën time, tha, po ç'ne këto shtesa, i thash po janë taksat e reja. Kjo është e njëjtë me atë që ai tha na muaj mars e tutje se ne paguajmë shkurtin, ne tashu paguam 10 ditë, 10 ditë neve. Se ka dalë janari, sigurt, janari deri mbas të shkurtit. Shiko, shumë e drejtë. I thon 500.000 abonent, na 10, na 1.000 lekë, i thon 50.000 lekë. Jo nga 1.000 lekë, po i bie nga 2.500 lekë, se edhe 1.500 shtesë tjetër. Ore, po, mira jo, e që këshu këta, nuk presi të kaloj ajo viti ri, po, e nuk di gja, i ka dhe dy, i këte velia, thot ardi, velia mund të të i këte rama, unë, pasaj ku do vete babaj, vardu, pasaj... Jo, drejt e drejt. Jo, falemderit shumë, kjo është shumë rëndësishme, falemderit shumë. Jo, është shumë rëndësishme, se këta njëzit, kjo taj bashkisë të toshtu në një anaj e tujte... Pra, me logiken e vendimit shilit bashkjak për rritjen e këtyre taksave, i binde që ne të paguanim pra me fillimin e vitit ri, që ka dhe thot që me faturën që vjen në shkurt për të paguar, apo ja? A i bërë dhe bashkisë e bëjnë 29, nuk e bëjnë në datë 29 nëndorë, e bëjnë 29 vjetorë, ku e do që është këta? Qartë, qartë. Edhe dyta, Patrik,
Jam të një palat të Tabek të Universitetit. Po, të palat. Ne kemi një problem dhe kemi ngritur shpesh herë. Te juve, po, këse radhe e do me seriëtet. Se kam respekt, kam një vitje për të ndjekë. Faleminderit. Edhe ne kalon një tubacion, thoj kalon një emi palat i fund, kalon një tërë tubacion, të tërë palat pagojnë në 1.200 lek vetë kontratën. Neve përpagojnë, kam pagojnë dhije Patrik, 22.000 lek uj. Pa i shket uj, edhe uj pusi. Thoj ka një ordit, ku ka një ordit, u pëse të pagojnë 22.000 lek, të pagojnë 1.200 lek u kontratën. Po pëse, qëfar problemi ka me uj? Këtu problemi u të shu, të gjithë palatet e kanë stakuat zero, sahatit, pagojnë 1.200 lek kontrate, vetëm palati pa oks, e rruga Gojaj. Mbaj me numrin e telefonit dhe numrin e rrugës. Dhe do të më ndihmoni. Po pra, po pse ju ka mbetur ju ta paguani? Rast e emër të banorëve këtu nuk po vjen. Jo, shumë dakord, po çfarë ka ndodhur me pallatin? Vjen gjoja vjen ujë na ushqes, ja nuk e di, edhe të shikosh ujë ti Patrik dhe bëj dorë një herë në 6 muaj të tërë ato të rubinet apo të ftash. Okej. Të lutem qëndroni linjë, ta kemi kontaktuajin, pse jo, patjetër ta adresojmë se. Qysha ka ujë ajo sjeti ku ai spiet më vjen. Më ndër ujë zeza vjen era. Dakor. Edhe më vete ujë duat 50.000 lekë vetë blej me bidon aty për të larë për të gatuar. Shumë drejt, okay, ju lutem qëndroni linjë, të kemi komunikim, ta sjellim i kamerat, ta adresojmë drejt, mbase duhet ta kuptojnë edhe institucionet që pra po i marrin njerëzve para kot në këtë rast, sepse uji nuk është i ujësjellësit, por është një pusi që furnizon këto pallate. Presim tjetër telefonata, mëngjes. Mëngjes, përshëndet. Përshëndet, mirë se erdhe. Me legalizimin e kam pjesullin e dy herë, po? Nuk do të rrest të telefonojmë këto. Jo, s'ka problem, puna është të diskutojmë, të adresojmë drejt. Para sa ditë është foli drejtuar Luizmi për shtesat e pallateve. Po. Për të përfshirë procesin e gjithë. Si ligji i gjykatës miratuar është një për gjithë. Nëse këto pallate nuk përfshihen, nuk plotësojnë kushtet për legalizim, edhe bëhet mosi të shtohet në gërm në emër të këtij ligji që të përfshihen në proces legalizimi. Ndërsa neve jemi pjesë banorë që prekim nga ndërtimi i natës nove. Po. Nëse edhe nuk bëhet asë lloj përpjekje, ne jemi në trullin tonë, kemi ndërtuar me gjithë rregullat, kemi asë lloj detyrimi. Se nuk, edhe kryeministri duhet ta ndjojë këtë, se kemi edhe konfliktu. Se duhet na flakin rrugën ku ne jemi në pronë tonë, nuk fitë asnjë lloj shpërblimi. Ai thotë që 2 vjet që ha dhe dilim rrugën. Absolutisht, kjo është një çështje vërtet që duhet adresuar e marrë në konsiderat, flas në këtë rast nga qeveria, përderisa e bëra apelin kryeministit se tani po legalizohet, nuk dua ta përdor këtë shprehje, por nuk kam shprehje tjetër, matrapazllëqet e ndërtuesve që kanë shtuar kate, ndjes për gjithë ata që ndoshta po i prek pa drejt, sepse dikush mund ta ketë bler këtë në hyrje në një shtesë pallati, një kat tepër që ka bërë ndërtuesi, ndërkohë që një njerëz që ka investuar me djersën e ballit dhe ka ndërtuar shtëpin tani në këto kushte, shteti e kalon. Nuk, ti besoj se nuk, në momentin ku ke ndërtuar nuk ka ardhur shteti të ka thonë mos ndërto këtu. Foli një ditë drejtori tha kështu që nuk e kemi ndërtuesin, pa aty banon njerëza. Po këtu nuk banon njerëz. Ti ke shpra, këtë logjik doja të thosha unë. Pra, ndjes për njerëzit që kanë blerë shtëpinë në shtesë, pra, dhe njerëzit kanë një farë përgjegjësie, se kur e diti që është për shtesë pallati, atëherë më ato mirë kur e blen, sepse të bëhen dokumentat, por një logjik duhet të jetë edhe me shtëpi, se tani edhe shtëpi. Nuk e, po, desha të pyesë diçka, nuk e di ne kim, a ka ndonjë lloj ligji, po nëse ne duhet të shkojmë gjykatë, unë për vete kam në 93-shën, 27-mën, po gati 24 vjet që bëna një shtëpi. A ka ndonjë lloj ligji që unë duhet gjykatë duhet ta detyrojë a Luizin që të m'japi pronën, sepse shkoti edhe nuk ta jep pronën, thotë, ndërpritet procesi jo, sepse jeni. Nuk e di, për aspektin ligjor duhet marr ligji dhe duhet parë edhe interpretimi me nga ekspertët, në unë do përpiqem sigurisht në ekspert të ligjit ta interpretojnë dhe sigurisht t'ju japim një sugjerim apo një zgjidhje gjithë atyre që kanë. A Luizin thotë që përjashtosh nga procesi i legalizimit. Por nëse kanë rregullin duhet të shkojnë gjykatë, gjykata ta detyroi Luizin na të thotë. Po pra, këtë po them. Këtë interpretim duhet ta duhet ta bëjnë ekspertët. Ndërtimi i rrugës, rruga le të ndërtohet, sepse këto thonë kështu që rruga bëhet për të mirën e popullit. Pas si diskutohet. Po për këtë popull. Për këtë popullin pra që jeton në këtë shtëpi. Po ky popull që ka bezu, ku është ai? Gropos. Qartë. Okej, do ta kërkojmë një interpretim të këtij ligji, pra që bëhet fjalë për mundësinë që jep. Okej, jo, me kënaqësi, absolutisht është shumë e rëndësishme të ti shkojmë deri në fund këtyre çështjeve sepse bëhet fjalë për fatin e shumë qytetarëve. Pra edhe një herë ndjes, po mendoj se duhet parë edhe mundësia se si mund të zgjidhet problemi këtyre njerëzve që tani shteti i ka lejuar ndërtojnë aty. Që në 2004 tani kanë kaluar 20
e kusur vjet dhe duhet ishte thënë që në momentin e parë që këtu stejohet. Tani nuk është justifikimi që s'ka funksionuar shteti, funksionon tani etj etj. Duhet nxjidhje njerëzit, se janë njerëz edhe ata që jetojnë si dhe në pallate. Presidenti telefonata, lumjes. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Zoti Patrik, unë jam i prezukutur, si na gjyshi dhe na baba. Po? Në javë lekë, në vani kestë dhe u arrunë fare. Qa dhe shtetë janë këta për poplin? Po, ju pra i prezukutuar trashgjimtar jeni, apo jo? Po, trashgjimtar. Po pra, ju prisni lekë. Mi pi na gjyshi dhe na baba të të dukratë. Po, është vërtet, kjo që keni marrë vetëm një kësë, sepse me politikën e re të Ministrisë Mirëqenie Sociale, Ministrisë Financave, Ministrisë Drejtësisë, i është dhënë prioritet vetëm atyre që janë gjallë për momentin, do të marrin këstet e plota, pastaj do të shikohet mundësia, pra do të filloj procesi i dhënjës dëmshpërblimit për trashëgimtarët. I me kam dhe gjë tjetër, po në dëmbre, në kam marrë pa duanin që vjetë, firma greke dhe lekë së në jabin, së të kam në 300 mil lekë për dhe ishë në jabin, që të shligohet? Firma greke, apo është një kompani në Korç, nuk e di se kush se... Mika Korçës, pra, ajo është. Ajo është, pra, oke. Dhe, qëfar ju kanë thënë, pëse kjo është një problem i masiv i gjithë zonës, Dumbreja, gjithë zona Korçës, nuk i kanë marrë për plotësisht parat. U kanë thënë, qëfar ju kanë thënë, u kanë thënë në i kohë caktuar, se kur të di meni këto para? Ne spëgjëm se ku të vend ashtë ishte, neve e imi shkëput, nuk për mjëllën duhan mëne, ku di unë janë shkëput, së nga japin paret. Në dhamë thane, tasi nga premë, kemi dhe 300 mil lekë për marë. Oke, sepse i kemi marë të gjitha këto ankesat e qytetarve që kanë me kompanin në Korç, sepse gjithë nuk i kanë marë, nuk është se ka dikush që i ka marë plëtsisht dhe po i shionë. Kemi adresuar një kërkes kompanis që të najapi shpjegim se qëfar po ndodhë dhe kur do t'i levroj këto para dhe sigurisht do vazhdojmë të bëjmë presionin pozitiv që kompanijat likuidohet me gjithë prodhusit e duhanit. Rovës edhe pun të marë. Falemderit gjithë mirat, ju përshëndesë, uroj ditë mbarë. Edhe njëherë, për kompani në Korç, e cila ka mbledhur, pra është që nga dhe me aksione greke, psikologjisht një kërkes publike që vjen nga prodhusit e duhanit, të japi parat që u ka dyturim kompanive, se tani po vjen prodhimi i radhës, se po zë prodhimi i prodhimin, dhe qytetarët nuk po i marrin leket. Me çfarë ta kultivojnë ku nuk kanë para, kështu që është në interes të kompanisë që të japë të gjithë detyrimin që ka ndaj kultivuesve duanit për mallin që ka marrë, sepse vetëm kështu mund të zhvillohet hap pas hapi ekonomia e duhanit. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët, ju përshëndes. Zoti Patrik, jam telefonosi i parë i vitit për dy gjoba të OFS. Po? 2011, 2012, 3 milion lekë të vjetra. Po. Këtë gjoba janë pa procesor verbal dhe pa firma. Po mirë, atërë, për të resa janë pa procesor verbal, si figurojnë në institucion? Tani drejtori ose administratori Ardian Qela thot, nuk falet kjo gjobë, gjej thot, dhe më thonë të procesor verbalë. Tani nuk e kuptej se si të veprej. Po pra, po, kush ta gjej? Se proces verbalin e ka bërë institucioni, apo jo? Nuk e bën tip? Jo, nuk ka. Jam interesuar, nuk ka proces verbal. Po atëherë, si mund të marrët një gjo pa proces verbal, pas një loj dokumenti, pas një loj prove, pra, kompania OSHE-s në këtë rast, ju duhet i drejtoni kompanisë të vendosë një dispozicion në qëfar baze dhe me qëfar prova shu ka vënë të gjo 3 milion lekë. I me ka kësirë për gjitë, dokumenta në kohë që unë nuk kam hedhur as firmë, as nuk e di, as nuk jam dhe interesuar, nuk ka proces verbal, as në Durrës, as në Tiranë, se flas nga Durrësi. Po, e kuptova. Po, si ka, nuk arri do të ta kuptoj këtë logikë, me gjithë atë du të ashpigoj, sepse nuk mi kërkohet barra, pra të provosh ti, përderisa është ajo që ai që të ka akuzuar, institucionit ka akuzuar, të ka akuzuar ty, dhe për këtë du të vendosë provat në dispozicion, nuk du t'i vendosë është ti provat, gjësh për qësë verbarin ti, për një gjobë që në ka vënë kompanija. Nuk ka prova për këtë loj dënimi. E qudishme, shumë e qudishme. Me gjithë atë, unë do t'ja drejtoj këtë si problem kompanisë, administratorit, apo edhe drejtuesve të zyrës shtypit që ta konsumojnë këtë problem. Po, unë të zemë jam zë qëfije, do me thënë kruj familjarë,
me 3000 në shkollë jam i papun, i regjistruar në zyrën e punës. Po. I papun, shkoj disa herë çdo muaj për shembull, për të kërkuar punë, nuk ka punë. Edhe në këtë muaj që jam unë 47 vjeç, nuk më merr njerëj në punë. Shumë e vështirë, po. Tani 3000 në shkollë si do të veprojon në një kohë që unë jam në një zonë informale në Durrës, edhe nuk e di se si ta shpjegoj. A janë legalizuar këto zona? Nuk janë legalizuar. Absolutisht, këto janë vërtet pyetje të vështira për të marrë përgjigje, sepse duhet të jetë një shtet social që duhet të ketë në vëmendje këto, sepse në njërin anë të gjobit 3 milion lek pas një lloj dokumentacioni, nga ana tjetër s'ka mundësi të të ofrojë asnjë lloj shërbimi, punësimi të paktën, edhe pse ti zyrtarisht e ke bërë aplikimin e ke kërkuar punë. Në këtë shtet ose në këtë qeveri nuk merret vesh, domethënë është një rrumpall që nuk di se si ta them në një kohë kur votat vidhen. Qartë. Dakord, unë të falenderoj shumë absolutisht, kush një apel dhe një pyetje pa përgjigje që duhet t'i jap sqarim, flas për këtë punën e punësimit dhe situatës se tani një familje që nuk ka asnjë lloj mundësie punësimi. Shkon dhe kërkon, se problemi është me ato që nuk e kërkojnë. Po zotëria thotë që e kërkon punën, nuk është se i po i bën, po mosh është një mosh shumë problem kjo, periudha pra 50, pra 45, po e quajmë 50 e tutje, pra që nuk gjejnë shumë hapësirë në sektorin privat për punësim se preferojnë të rinj. Dhe ky është një problem shumë i madh që i ndeshkon, por fundit edhe këta meritojnë të jetojnë. Edhe këta kanë fëmijë, mbi gjithë këta kanë fëmijë për të rritur, familje për të mbajtur dhe duhet parë ndoshta edhe në mënyrën se si rekrutohen këto njerëzit në punë, duhet parë me prioritete, me një element social brenda. Nuk mendohet vetëm se hajde me që kemi të rinj pa punë dhe janë më energjik, hajde të marrim vetëm të rinj. Po këta do han, do punojnë, do jetojnë. Është një pyetje shumë e madhe kjo. Ecim atë presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mirëmëngjes, zonjë. Doja të bëja një pyetje, sepse dje, policia rrugore më ka kapur makinën me pa kolaudim, si pas atyre. Po. Dërsa si pas meje, unë kam shkuar në datën 10, kam bërë kolaudimin dhe ata, teknikët ati më kanë dhirë një problem të vogël që duhet ta kryeja. Po. I kam kryer problemin, 10 kisha lënë prenotim në orën 2, edhe para shtëpis, do me thënë, në sill buri makinën që tashën, ndërko e kapin para shtëpis, policia dhe i thënë, e pa kolaudimi marin atë lejnë e qarkullimin që ishtë në emërin tim, edhe e thënë, do pareqitesh në komisit se nuk e ketë kolauduar. Po. Shkoj tani të kishallën prenotimin në orën, po. Thënë, nuk e bën dot sepse ta kanë lejnë e qarkullimin dhe janë kundër rregullave, sepse ne këtë letër që i japim, këja thatë brënda një muaj të qarkullosh, e drejtë është ajo, deri sa të rregullohet defekti dhe të kalosh edhe një herë në proces. Po, sa të drejtë mua më morën lejnë qarkullimit dhe thonë do paraqitesh te ende në komision për gjop. Si duhet kjo? Jo, sigurisht unë ju ftoj ta ndiqni dhe sigurisht për ta përderisa keni një përderisa kolidimi ju ka dhënë një dokument i cili jep mundësinë ju të qarkulloni brenda për brenda Tiranës apo çnci ka. Ju jam në qytet tjetër, nuk jam në Tiranë. Po nëse çnci ka, brenda zonës ku jetoni, brenda qytetit apo edhe se ta jap leje nuk është se gjithmonë ka specifikat e veta kur ta japin atë. Nuk e di si u kanë dhënë ju brenda qytetit apo jashtë qytetit. Një defekt që unë shkruaj, domethënë edhe po pra, më kanë kapur para shtëpisë time, ndërkohë që buri po mësilte makinën, do shkruaj për kolaudim. Atë, nëse është në shkelje, pra në shkelje të këtij afati që ta ka dhënë kolidimi, absolutisht policia rrugore në këtë rast nuk ka të drejtë. Dhe unë ju ftoj ta adresoni dhe t'i drejtoni komisariatit policisë. Nuk më jep të as atë letrën që më dhanë. Ata ma morën, okej, unë shkova te kolaudimi dhe ata ma dhanë prapë me vullë dhe me firmë. Po, ju keni marrë një dokument, një proces verbal gjobe nga efektivi policisë? Po, më kam prera të fletën e gjobës. Dhe çfarë thot në fletën e gjobës, për çfarë arsye gjobiten? Për mos kolaudim të mjetit. Po, dhe ndërkohë ju e keni dokumentin që e keni kryer procesin e parë të kolidimit dhe jeni në pritje. Po. Qartë. Do të ndo ndal në komision pas nesër, domethënë. Nesër. A ka mundësi, nuk e di se sa mund të ndërhyjmë sepse përderisa është nesër, por un ju ftoj të bëni më një ankesë në komisariatin e përkatës policisë dhe të kërkoni sërime për këtë dhe të paraqisni dokumentacionin. Po, patjetër, patjetër. Shkova dje se më thanë që gjoba zbardhet brenda 24 orësh. Patjetër duhet shkoni sot sepse po të jetë puna, po përderisa u kanë caktuar të njëjtën, do thotë që edhe është zbardhur gjoba, kështu që nuk është justifikim ky.
Kështu, drejtojeni zonjën sepse kjo është në shkeljet plot. Gjoba e policisë rrugore. Faleminderit, faleminderit shumë. Absolutisht i bëj ftesë policëve rrugor, sepse duhet kemi respekt maksimal dhe sidomos efektivave të policisë, të cilët përballen me shumë problematika e tjera etj. Mos bien për gabimeve të tilla, sepse tani prandaj ka institucione, prandaj ka rregulla, prandaj ka funksionojnë në këtë mënyrë. Pra, zotria apo zonja në fjalë thotë se e ka bërë procesin e kualidimit i kanë nxjerr, siç ndjodhin problemet, japin një dokument që t'japin mundësinë ti të kualidosh të lëvizësh në mungesë të këtij kualidimi pra të plot të mjetit. Kështu që duhet parë mirë këto kur vënë gjoba, ti shohin mirë dokumentet se ndonjëherë edhe kanë mungesë njohurish në këtë drejtim. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo, mëngjes, Patrik. Përshëndetje zonjë, mirë se erdhat. Jam një zonjë nga qyteti Fierit. Po. Është hera e parë që po marr tek juve, po jam besim plot për sensibilizimin që u bëni problemeve. Faleminderit zonjë. Kam një fëmijë vajzë që ka mbaruar ekonomikun, si vjet. Me rezultate të shkëlqyera. Me master shkencor. Dhe gjitha këto ka dhe një kualifikim për financë mbas universitet. Po. Dhe në çdo vend që trokes për punë, nuk ka punë për të. Përgjigjet janë, je shumë akademike. E dyta, s'ke përvoj pune. Tani këta që dalin, do ketë një herë parë, si s'kemi të tërë filluar në përpunura. Dhe është gjuna që t'kaloj brezirin në këto pesimizma. Kjo është absolutisht absurdi. Kjo është absurdi tipik shqiptar. Se ne në njëre në andalim e trumbetojmë, hajde të bëjmë profesionist. Kjo jemë profesionist. Po ja pra, profesionist më të mirë sa kaq në se thatë, kam arruar, shkëllqyër, me master, me kurs pas universitar, pra specializim pas universitar, të gjitha, dhe të mbetësh në punë, se jemë më e kualifikuar, kjo është absurd. O, Patrik, edhe me hidhura është që ka shoqet të saj që kam arruar vetëm bachelor, pa master fare, dhe kam filluar punë, mirë. Në zyrat e punës, çfarë opsione që kanë dhënë? E kanë dhënë opsion pune? Të pranon, absolutisht. Se jo, se të japin në një opsion pune call center apo në një fasoneri e thonë ta kemi dhënë. Po tani call center nuk mund të. Po pra, të prapë them se një specialist. Jo, se ky është justifikimi, po vend në punë ka. Ky justifikimi po shumë i rënd, mor Patrik. Është drejt, shumë e drejt, absolutisht. Nuk e di. Është një shembull për t'u trajtuar e për t'u ngritur, për ta ngritur zërin, sepse në njërën anë trubetojmë për sistem. Ju të sensibilizoni dhe juve. Pa tjetër. Shumë faleminderit zonjë, absolutisht e vlerësoj shumë, sepse kjo është ajo që duhet na bëj më fort të ngrejmë zërin e themi një problem shumë të madhë. Tani, vërtet, ka një masivitet të arsimit, ka pasur në këto vite, gjithkush është arsimuar, ka pasur mundësi të marrë diplome e tjerë. Por, tjetër, dakord, po e quajmë si problem dhe por kjo nuk do të thotë që të ndëshkohen ata që kanë mbaruar, siç tha zonja, në mënyrë shkëlqyer universitetin, janë masterizuar, kanë kryer specializime pas universitare të tjera me radhë dhe çorollatën për një vend pune. Kjo është absurde, absolutisht absurde, ndërkohë që punojnë në qoftë edhe në zyra shtetërore, po edhe në ato private, në kompani private, njerëz që nuk dinë shkruajnë në emrin e vet. Shkojmë publicitet, kthehemi pas pak. Kemi një këthyrë për sëri i mi që jemi drejt për së drejti në këtë komunikim i cili vjen tërësisht në dispozicion për ju, një së mësën nga Shkodra, po na ngrinë fëmijet nga i ftohti në përshkolla, thot një zonjë që e ka dërguar së mësën dhe falenderoj, pra, kujdes, duhet marrë masa për ngrohjen në shkolla, ju lutem. Presim telefonatën e radhës, salam mëgjes. Mirëmëngjes, zonjë, mirë se erdhët. Përshëndetje. Faleminderit. Jeni shumë i mirë, ju ndjek. Faleminderit shumë. Unë jam një zonjë këtu nga Tirana. Po. Kam një problem me aulizmin, jam në lagjen e Tipranëve, domethënë tokën time e kam autoktone siç. Kam një problem të vogël, domethënë jam takuar me drejtoreshën 100 herë dhe nuk kanë thënë jo vendimi i ministrave të jo kështu. Por e fundit fare unë s'kam çfarë të them. Po pse, çfarë problemi ka? Përse dakord, kryeministri, në mos gaboj, problemi me kryeministrin për çështjen e legalizimit është vetëm kur ndërtimi është në pronën e pronarit, i cili pret të kompensohet. Ju nuk e keni këtë problem, se thatë në lagjin e Tibranëve është autoktone. Është toka këtu, por ai që më ka ndërtuar e ka me leje ndërtimi që në 96 në shfuqizur ajo leje ndërtimi. Po. Por kam një 5 metra që është në një rrugit të vogël pa krye. Po.
edhe nuk prish pun fare as nuk putet dhe gjoja hipoteka e ndjer rrug. Kuptoj. E kam këtë problem. Pa, është çështje harte, duhet ju keni kërkuar korrigjimin e hartës, pra që të mos quhet si rrugë, se në hartën e hipotekës del rrug, apo jo? Po, nuk e di tash ashtu është ky përgjigje. E kuptova. Por unë më shumë, a keni mundësi të marrë telefonin e drejtorit? Të Aluiznit? Të Aluiznit, drejtori Artanit. Po, më pa tjetër, qëndron linjë, lërë një numër ose merë numërin tim, dhe pa tjetër me knaqësi, pa tjetër, pse jo? Kaq shërbimi më i vogël që mund të bëjmë, kaq. Faleminderit. Faleminderit. Qëndroni linjë që të ose të merrni numrin ose të lini numrin. Faleminderit. Ecë më tej, presim tjetër telefonata. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët, ju përshëndes. Faleminderit. Jo se te kanalin e juaj unë mbjek shumë, kupton, pa dim se ju sulmoni ju Patrik. Më thuaj. A dim se? Sepse ju nuk jepni kështu kanale, nuk jepni kështu emisione degenerimi. Përpiqemi sa mundemi. Alo, më dëgjon? Po, dëgjoj shumë mirë. Nuk jepni emisione degenerimi ju, po t'jepni emisione degenerimi nuk duhet sulmoshin ju. Po s'ka tjetër emision ai Arjan Çamin që i jep ata kurvat i nxjerrat në televizor. Pak ty është një problem që duhet merret ama më shumë ti me këto hallë duhet merret ama, nuk duhet merret me televizionin Ora News që fund fundit paraqet realitetin dhe jep lajme. Po nëse unë e ndjek shumë te Ora News edhe shikoj më fjalë që nuk ka asnjë lloj emisioni më fjalë që ka të bëjë me se degenerim ashtaj, më fjalë nuk kanë gra shtëpi ata, motra, çka kanë shtëpi ata gjë. Ky është problemi i madh. Prandaj prapo them sepse ama ka një ligj në dorë që duhet i kontrolloj këto fenomene që shfaqin në ekran, sepse në asnjë televizion, në asnjë televizion të botës, edhe në Somali, ndoshta në ato televizione që nuk i liston kush si ekrane televizive, nuk ka shfaqje të kësaj natyre që të mos ndi kontrollohen dhe të mos identifikohen nga institucionet. Po ne pse kemi pamë fjalë po thojmë fjalë para, sepse është i vetmi kanal i juaj që jep vetëm emisione me fjalë që janë në pavar të poplit. Faleminderit shumë. Por se Arjan Çami jep... Por nuk duat merem me një, po them përgjithsi fenomeni, ama këtë detyrë ka, ti kontrolloj këto fenomene. Qartë. Ne se gjithë të semi fjalli shalo ju prinë në marë. Faleminderit shumë, faleminderit. Sigurisht as nuk diskutohet kjo gjë, sepse televizioni Ora News do të vazhdoj, do të mbetë gjithmonë në shërbim qytetarve, do të jetë zëri qytetarve. Faleminderit shumë zotrin për telefonatën dhe për solidaritetin. Por, edhe njerë, pra, ama sa brev për të ndaluar frekuenca digitale të ekraneve që informojnë dhe i shërben publikut, ashta duhet më mirë të shohë këto problemet, dikush vishet në ekran dhe nuk ka asnjë lloj, nuk e kam mas një, e kam përgjithsi, pra, e kam për të detyra që ka ama, nuk mjafton vetëm se kështu gjoba e fjalë thonë për ditë, po vazhdojnë të jeti po njëti fenomen në ekranet shqiptare. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Mëngjes. Mirë se erdhët, ju përshëndes. Përshëndetje. Faleminderit. Jam një telefonues ju, telefonova dhe nga Bashkia Prenjës. Po. Edhe që një problemin e bursave për... Po, në mos gaboj ura linja dje, prandaj, po. Po, në para linja. Po. Është një problem të unë, po ju telefonoj, jam një invaliditet, familjen e kam pa punë, me ndime ekonomike, i ka të paraqitë të gjitha dokumentat ati në universitet, në fakultetin e mjekësit. Po? E shko të në shkohë. E në e kjo e prapë, ishte ditë të punit të 2016. Po pse u këthyën? Për qarë e s'ju e këthyën? Se kam përshtypjen se është luajtur me këtë ditën e fundit, hadit i këthejmë se nuk kanë mundësi t'i bëjnë më dokumenta. Dhe kjo është një problem shumë i madhë që nuk është fare në të mirën e universiteteve, se në fund fundit kjo dëmton edhe cilësin, se unë jam i bindur që vajza juaj e ka merituar denjësisht se po t'kishtë e pasur mundësi ekonomike t'a blinë të universitetin, do kishtë shkuar në universitet privat. Pra, fakti që ka munges mbështetje ekonomie, atëherë do thot që ajo e ka merituar dhe ka luftuar me dijen e saj për shkuar në universitet, apo ja? Sigurisht. Dhe kam marruar vitin e parë, ka që vitës në vitin e dytë, me notën e fatare në, edhe nuk përfitoj të bujtë, si përfundim nuk përfitoj, nuk i pranuan dokumentat, e vetëm për një vërtetim nga zyra e punës, është që studenti, a është në marrëdhënë e punë e përë, nuk e shonë të zyra e punës të në ribrashë mishin me. E kuptohë, pra. Nuk në shonë vërtetim në... Po nuk ju dhanë asnjë lloj mundësie të dytë pra një afat
të dytë që ju të plotësoni dosjen e ta çonit? Nuk i dha, ja i çoj gota edhe një tash mas pushimin edhe që filluan shkollën të hanën, edhe i thyen edhe një prap gjitha. E përfundimisht un jam kam bërë sakrificë, kam marr para borx. E drejtë. Për ta çuar gota tash isha ata përfitojnë ai burg, tash jam shumë në vështirësi, gota me nota shumë të mira në shkollë. Në tonë e bankë, po pikesh prapë. Se i këtyre në to, do të jenë prapë. A dhe, ne do mundohemi, sot i adresojmë të problemë universitetit të mjekësis, të shojmë se qëfar do të shpjegimis, dhe sigurisht të kërkojmë këtë, pra mundësin e dytë. Ju jepet mundësia që ata që janë në regull me dokumentacionin, nuk po them pra ata që masë su takon, po në këtë rast, ju nuk është u ashton që su takon, po thjesht janë kërkuar disë, po pra, tjepet mundësia dhe ne po ja bëjmë kështu publikisht Universitetit Mjekësis, nuk, pra, sa e përfiton dikush që thjesht ka mundur t'i bëj procedurat në regull, në ko, sepse nështë ka qënë Tiranë dhe i ka bëjë më kolaj, apo ka qënë i vend ku i ka pasë mundësin, tjepet mundësia atyre që vërtet e meritojnë, por që për një arsye, teknike nuk e kanë bërë dot. Pra, do mundohemi t'ja kërkojmë këtë si. Prandaj desha të flasoj ju që të interesohem me një gazetar me diçka tjetër që a do kenë mundësi për këtë që kanë ngelur pa. Pikërisht pra, e drejtë, shumë e drejtë. Unë e vlerësoj shumë dhe absolutisht kjo është një prej atyre çështjeve që vërtet duhet marr shumë në konsideratë se ne kështu ndihmojmë ata që meritojnë vërtet të shkojnë në universitet. Sepse e thash edhe një, e falenderoj shumë zotrin dhe sigurisht do të vazhdojmë me komunikime të tjera. Një fëmi i një familje që me zorë siguron një jetesën, pra edhe invalid, edhe mendime ekonomike, ose pa mundësi punësimi, arrin të studioj e të shkoj dhe në Universitetin e Mjekësis, sigurisht që është për të vlerësuar e për të mbështetur në këtë rast, dhe kërkon pa tjetër mbështetje. Nuk mos ta mbështesim një njëri që ka thjesht parat dhe shkon e blen universitetin, në kuptimin shkon në universitetin privat, apo shkon në diku edhe me mundësi tjera që ka, dhe pastaj hajde të shojmë se si ta mbështesim. Mbështesim këta që janë vërtet njerëz që studiojnë e punojnë për të ardhmen e tyre. Presim tjetër telefonata, në mëngjes. Mëngjes, Patrik, si u vive. Mirë, faleminderit, po ju? Mirë, jam një invalid. Po? Kam marrë dhe radhën e partë, kam marrë në data 6-7, kam marrë në telefon. Unë kam një problem me komëshinë në lartë, që më ka ndërtuar pa lehet. Po. E ka pasur. Jo, pa tjetër. Unë kam ose vitë të filmoj, po si ma ka për shpinuj, jetoj në lakësi, jam në isë. Edhe njërë se në mos gaboj më thatë që zotëria që ka ndërtuar nuk jeton fare këtu pra. Jo, a jeton Sipër. Jo, më thatë që ka ikur jashtë shtetit, apo jo? Jo. Ah, okej, më shtë e kam ndërtuar më bëndin. Rruga Margarita Totulani. Dakor. Duhet të pak një gazetari. Edhe një vendimi është për të prishur, pra. Ai është i paligjshëm, ka një vendim. Kush e ka nxjerr vendimin? Vendimi ka nga bashkia, nga IKMT-ja. IKMT-ja. Po, edhe nuk po vin. Është inspektorati i bashkisë apo inspektorati i masë? Bashkisë. I bashkisë, okay. Me bashkinë ka më. Në fakt ne ju drejtuam inspektoratit qendror dhe patën pak vështirësi ta e kuptonin problemin. Me Sokol Mezinin ne kam. Okay, dakord. Ai është ai e ka zonë, i vetë i thua pastaj dhe po vendon zyrë. I ka rasta kap sot mua. I nuk pra inspektorati ndërtimor urbanistik vendor. E vendor këtu në bashki. Vetë atje dhe më ofendon. Edhe unë e kam marrë me shkresë si do prishet. Po pse të ofendon? Me çfarë drejtë ofendon? Ky zotëria që ka ndërtuar çfarë është? Është një punojës shtetia, një po ora ky është ai është i malli fare i bashkisë. Ai që ka ndërtuar? Jo, ky që ka ndërtuar. Jo, dakord. Ke vetë unë zyrat e shtetit. Çfarë kuptoj? Jo, këtë e kuptova unë, po pyesja. Ofendon. U se kë kam ikë sokollin, të përdjeni. Aha, kuptova. Gjiro ka shtrit kitë, gjiro ka shtrit e i. Qartë. Më kuptone dhe do të mbroj, nuk do të të prishin. Vendimi ka ardhë, ta prishet, po kur të prishet, të duho. Dakor, drejt. Jëtë në slavë shtirë. Unë do një kamët, vitë të një më shtimë. Dakor, shumë dakor. Mirë, faleminderit shumë absolutisht që do ta se unë e kisha kuptuar se e kishte inspektorati urbanistik kombëtar, por e paska inspektorati i Bashkisë Tiranës. Dakor. Edhe sigurisht këtij zotit Sokol që qenë ka drejtuesi inspektoriatit, zbatoi ligjin zotëri se miku nuk mbrohet në shkelje me ligjin. Shko zbato, përderisa ka një vendim për prishjen, zotëris po i dëmtohet jeta, është invalid, mbi të gjitha shko ndihmojeni, jo ta ofendosh, por shkosh të bësh punën tënde zotëri. Prezentet e telefonat, alo mëngjes. Alo, mirë mëngjes. Përshëndetje, zonjë. Qësh jeni, Patrik, mirë jeni? Mirë, falemderit, ju si jeni? Kam folur para ca kosh me juve. Po?
Edhe e mbaja gjithmonë dritaren në shtëpi sapur se dikush do më trokiste, dikush do më telefononte. Por jo. Për çfarë? Unë kam folur në rrua për një qeshe gjysore që kisha me prekorin e rritit Berat. Po? Të kujtohet. Po, po, më kujtohet, po... Edhe në fakt që unë po, pra, kërkova ndim, të lutem, mes ndimëve, mes institucioneve, me jep një gazetar, more, ose me informo mua, me mush mua plot me gjëra, me kama, me gjëra për futëm në prekorin e Beratit, se qa bëhet, more, patri, kam 30... Po, pra, po, sepse, shiko, ju thatë që kërkonit, ju thatë që kërkonit mundësin të komunikonit me drejtuesit e prokurisë, apo jo? Që ta, ta adresonit që shqin tuaj. Dhe, sigurisht, kjo nuk është se bëhet shumë shpejt, se ne po komunikojmë, unë kam shumë çështje tjera edhe në Berat, sigurisht edhe gazetaria jonë e Beratit është shumë e ngarkuar me çështje, por unë i kam do t'ja kërkoj prokurisë përgjithshme që të kërkojë edhe në prokurinë e Beratit, mundësinë paktën t'ju takojnë dhe ju të sqaroni çështjen tuaj. Pastaj, nëse nuk zhvillohen to, sigurisht mundësia për ta trajtuar mediatikisht është gjithmonë e hapur. Patrik. Po. Unë vete ati, jo një ditë, po për ditë në prekurin e Beratit nuk më hapë, dirën vete më roja, thot, kur do zonjë, thot, për qa ke ardhur, për këtë institucion e kam. Unë i kam fituar gjykjet më në Patrik, si në Berat, si në apelin e Vlorës i kam fituar. Po, tani pse me ngeci në Berat, me kuptoj. Po, përmbarimi, më falë, përmbarimi që farë bonë në këtë rast? A e keni, a është me vendit? Asnjë gjë, more, Patrik, asnjë gjë, more, është një prokuror. Nuk e di, mund ta kapem dhe me emër të prokurorit. Po, e di, e kam edhe emrin. Jam shumë dakord me ju. Ju mund t'ia themi edhe publikisht edhe përsëri emrin, ëh, që ta dëgjoj edhe ai se mase. O Patrik. Po. Më dëgjon me vëmendje motrën tënde. Po. Unë dua, jo unë, po fëmijët e mi nuk dua që t'i lënë as mëri mos të kalojnë atë presion që kanë. Po mendojnë që të bëjnë ata. Qartë. Se unë personin që më ka goditur tim shoq, e kam pan shpis, e vras shumë kollaj, bam, i ve benzinë dhe i ve flakën e djekore. Jo, po s'është ky problemi. Po pse të arrit deri këtu, se kam dy djem, pse të arrit deri këtu, të më japi drejtësia atë që më takon. Drejt. Atëherë, edhe një herë, apeli është për prokurorin e Beratit, edhe një herë emrin zonjë? Ore është asim putja, po tani sa Igor ish ben një grua atyre, ore nuk të pret fare, re, ishtë në një mitingu këtu në Berat, ore. Të kapi këta prekurorët e Beratit, të redi si janë bera, po jo. Si ata ujqit, është i ujqit, ku sa me zi hecin. Oke, okay, adhe, sigurisht në kohën e vendeve, sigurisht do të adresojmë, unë ja, thash, ju ja kam adresuar si kërkes për të parë rastin tuaj, prokuris dhe sigurisht shpresojmë që ata ta marrin konsiderat, ju thoni që ka ndryshuar prokurori, tani ka ardhur një zonjë prokurore, shohim tani se si do të veprohen, por ajo që kam si apel un, shmangni konfliktin dhe këtë mund ta bëj fare mirë prokuroria. Patrik, për kokë të fëmijëve po të betohem me shpirt. Merë andeshën time, hajde të takosh me mua re gazetarin, o të vi un aty në emision tek juve re. Mimi, unë me dokumentacionin që kam, të më shumë kam unë se sa ka prekoria Beratit dokumenta. Okej, dakord. Kemi komunikimin tuaj, do të lidhemi dhe sigurisht ta trajtojmë ndoshta edhe nëpërmjet investigimit, sepse kjo çështje meriton investigim se bëhet fjalë për një konflikt që mund të zhvillohet edhe më keq, pra zonja thotë që e ka komshi personin cilin është konflikt dhe mund të kryen veprime, prandaj po i bëj apel prokurisë së Beratit apo edhe prokurisë përgjithshme nëse na dëgjon, ta shohin rastin, ta verifikojnë nëse procese gjyqësore kanë shkuar në atë rrjedh që kanë shkuar dhe sigurisht nuk mund të interpretohen, atëherë kush është pengesa, kush është problemi, pse përmbarimi nuk vepron, pse është krijuar një konflikt dhe pse nuk zgjidhet konflikti. Prandaj ka prokuri, prandaj ka gjykat, prandaj ka polici, prandaj ka shtet. Që të mos ketë konflikte, se po ti lëm ti zgjidhim me njëri tjetrin, edhe unë këtu me kolegët e mi do vriteshim 50 herë në ditë për konflikte që lindin. Prandaj ka institucione që i zgjidhin këto probleme. Kështu që shumë e rëndësishme prokuria e Beratit ta dëgjoj zonjën, ta marrë në konsiderat problemin, të thras palën fundit të zgjidh konfliktin, se prandaj është aty për të hetuar, për të kryer veprimet e saj. Presim tjetër telefonat, alo mëngjes. Po Patrik, si vini? Mirë, faleminderit, po ju? Mirë. Desha të dy zonë e kam unë. Po, pa tjetër, ju dëgjoj. Po është më romë ke emisioni stop. Me një shkollë, përse që a veni nuk e vas, nuk e ndjova. Më mirë, që se dha për të mos krijuar, sigurisht. Pak a shikoj punë, a e mësu se si mësoj të të kalamet në klasë parë. I bojte një tërtur bërbore, tërtur, si kur nuk di me të shpjegu së që e dha. Ajo, a ka ministri arsimi, a ka drejtë shkolle, a ka
A ka robëzori që më hejtë këtë shkollë, apo shë nga jo ministë, shë nga jo drejtore, shë nga jo porë, po dhe bekalamove, po e unë, shë në pjesore sa e shkollë, më këmë këtë kupto, amë kupto. Po si ka, aje në ka të rishtu mëmë, aje në ka të rishtu mëmë, kush e ka po, ke misioni stop, unë falendërej se një kodër, falendërej e stacion, si kap, i filmba. Pa tjetër. Po si bëtë ajo punë më klasë parë, i rafje, i tërturë. Kjo në zjenë në pa një problem, se nuk është rasti parë që përna ndodhin të fenomene. Nisin që në institucionet e fëmijëve jetim, pastaj dalin tek çerdhet dhe kopshtet, pastaj vim në shkollë, pastaj etj etj. Na nxjerr në pa një nevojë, mendoj unë në këndvështrimin tim si edhe si qytetar, edhe si prindë, ku diun se tani gjithë ne mendojmë po sikur na kishte ndodhur ne kjo gjë. Po na kina fëmijë vetëm më bëti. Po pra, të po them. Na kina kalojmë në shkollë. Mu më ma bon, ajo mësuese, që sem të thash nga ja zonë, se ka fëmijë më plas. Po më bon, më ma bon. Sa më thon, unë kur hapu Trump, që se ministri, o që nga drejtoresha, jo që va... Jo, ka një, ajo që doja dilja unë, është nevoja që me sa duket del urgjente, që njerëzit që punojnë në arsim, sidomos në këto shkollat fillore, po jo vetëm, se edhe në shkollë mesme mund të ushtrosh dhunë, nësë është në një qudje madhe, se mund të ketë mësus, që... Por duhet pa tjetë një testim psikologjik i mësusve, se ndryshe kam përshtypjen se nuk zgjidhet problemi, se tani, në mënyrë këtë papritur, shfaqen problemet kësaj natyre, se ishtë problem psikologjik, në është problem mendor, ja sa e mësusi, nuk është problem më se unë zefe dhe rafit i kë. A ishte problem skizofrenie. I bëjësirë e ministrë të asimit, me gjithë zemë, me gjithë shpirë, që bëhë për fëmijë, si jam që prindaj që e ka fëmijë më shkollë, të shikoj gjenin, të shikoj gjenin me mësuset, të shikoj gjenin mësqoj ata si jenë për të quke për jetëa, me mësuk dhe se por, më falë për shpejët, se kalova si ku gjatë. Jo, s'ka problem. Sa shofi këtë punë të shifë. Bëtë rikam dhe t'i qka tjetër që gjatë shumë. Po. Këtë punë në shërë. Unë më shërë nuk kam asë i zonë. Ashtë sa kam djekë, ashtë kam bagullë. Ashtë e për ashtë mangët. Nuk flasë. Për më përgjësi, dhe të ketë kujtetë. Po, ka zmetën për shtëllët e pensionit si nga pro prezentin në lënë me zashmishën. Po, plëp, nanë, ja, falë, dhejt mui, që ka pro shtëllët e pro në kabët i galonë që dhe kësa hori, sa për linë, si ka linësore. U e së punën, a e së punën e shëpjohë, për e së mëjt e në mund. E, kuptova. Absolutisht e rëndësishme kjo se... I bëzirë dhe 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 Korrektin e të të nejtë, si du të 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 nejtë, po të pasë në albeshët e në zhi, e ke bo munin, ka për lirës, kërë, i stri... Po pse, se kjo e ka një pytje vërtet rëndësishme, pse i lënë aty, se në fundit, për deri sa është truar linja, është fugjizuar, pra ka ardhur korrenti për të zëvëndësua atë korrent të dobet që ndëshkon familjet pa drejtë, se ti e argjon, po nuk... Nuk ja merë atë që hargjon ati korenti të dobet. A tepse nuk lidhen, kjo është pytja që i drejtohet absolutisht administratorit. Ja bëjë sirë i drejtohet është nëse të dalohi me këta si ka këpu është ka për të lori një vit tjetër. Bëjë sirë i drejtohet është. Qa e zone dhe njerë që ta di, ta të gjoj mirë? Zone e Kamës. Kamës, pra. Janë bërë linjat dhe... Ora për zotën janë sa për të lidhëm sahë, që në kushtohet i pagan si kohën, fajtë dhe të bërë në gabin, të pojën e kohën shumë, po kështë që mështë. Jo, jo, drejtë, drejtë, sepse për drejtë saj është bërë investimi, pra, që kjo është problemi, falemderit. Falemderit, jesë marë. Përshëndes, falemderit, pra, është bërë investimi, është truar linja, është shkuar tensioni normal, pra faza normale, sepse familjet atje e marrin korentin e dobet dhe nuk u shërben për asgjë, tani e kanë truar aty, ja u kanë lënë kabllat aty dhe nuk ja u lidhin në sahat. Është shumë e thjeshtë, kaq, ai elektricisti sa rri e pi raki shtëpi në shtëpi apo lokal në lokal, shkoi të lidh atë kabllin e tensionit dhe ti furnizoi familjet me energji elektrike në Kamës, zoti administrator. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Mirë mëngjes. Alo, mëngjes. Mirë se erdhët, ju përshëndes. A ki fërati nga kalishi kupsit? Po, me knajsi. Unë nësë po a du të falenderoj zotë i Lëzim Pofa. Po? Për
foli një natën e ndigjova në televizion ka një dinet për, që foli për punë të Serbis, për punën e trenit. Ashtë i vetmi drejtpunës në Shqipëri që u ngrit që i zarin për punën e Kosovës. Po. Dhe, e dita, unë kam një probleme. Probleme popli ka shumë, po kam problem me energjinë elektrike. Po. Ashtë për parë kesh me tonë realitetin. Që në kohën e nërhojgjës, jelë vunë sa shtila druhi, kemi mirë mbajt vetë në si lagje. Dhe shtila si punë Skopiha, si i thoni ju andej. Edhe telat janë djegur komplet, shteti nuk ka vunë do e fare në këtë linjen të orë. Unë këmboa kërkes shumë herë me elektricisat e me këtu, po nuk e kanë dhe amenën. Telat janë djegur, janë gatin tramit në tokë, kërëntin nuk e për telin. Janë me shtila druhi edhe në kotë babaqemës nuk e ka pa rrota historisë në herë, për po që se të vifë këtu me po e rinjën të në habitë e duhet me mund të duhet kërejtë. Kuptoj, në këtë situatë bore ka pasur dëmtime se unë e di se si do të që të thotë... E kemi mirëmbajt vetë me shtirë ato me marëm që dhe druna nuk ka, tu i kemi mirëmbajt vetë. Po elektricist ka, paguat elektricist aty për ta bërë këtë punë? Elektricist në kohën e Sali Berisha s'ka qenë një. Ku ka qenë Sali Berisha këtu në Kali, s'ka qenë një elektricist, ku se sot jenë 4... Edhe po elektricistin me të ndretën nuk ka shatë bëhe parime në shtetit, po së prukshilat e betonit, po së ndretet, elektricistin s'ka shatë bëhe, me të panë realitetin. E kuptova drejtë. Okej, po jo, po mund të kërkoje, mund të agrej pak zërin, se nuk rrijet vetëm duke marë rogën. Edhe mund të kërkoje e shkreti, po shteti i ka gjëratë ndohë, unë e bëjë një habi tjetër. Që nga 97, e dirin 2007 mëjetën që mi hutë tani, unë nuk e di ku i ka shu kilo e shteti gjitha të po e drita si i kam bledhë. Unë foli për veti se... Jo, drejt. Shumë drejt. Këmë depitor ka shi shteti. Edhe mund kemë paguar ma 1 milion lek vetë unë si person që foli tani. Kuptaj. Plus tjerë që nga 97 se këmitën i kom pas paguar, pakitën si kom pas paguar. Dakord, është problemi drejt, sepse nuk mund të flasim sot në 2017-ën për investime maramënse, kur pra unë përja bëjë apelin OSHE-s Kuksit për të mos shkuar të OSHE-ja gjendrore, ta shoj pak edhe Kalisin, mase iken bora, shpetet shojnë e t'i zëvëndsojnë ato shtylla druri, se vërtet është e papranueshme në 2017-ën sot të flasim pa kaq vite nga elektrifikimi i vendit, jemi akoma me shtyllat e elektrifikimit, se ato mund të jenë zëvëndsuar, ato drunjë që janë përndorë shtyllat e drurit, po pak a shumë është e njëjta mod. Kështu ka qenë në kohën kur bëhet elektrifikimi me shtylla druri, dhe me shtylla druri kanë mbetur në Kalisë Kuksit, një zonë e njohur me tradita, sigurisht që lihet jashtë vëmendjes institucioneve. Falenderoj shumë zotrin nga Kalisi Kuksit dhe dyshim e përshëndes dhe edhe njëherë apeloj pra që të ketë vëmendje të institucioneve ndaj këtyre pra nevojave që kanë, sepse në fundit atje energjia shkon e dobët, se nëse rrjeti nuk është i mirë, telat janë dëmtuar etj, shtyllat po ashtu rrezikojnë të rrëzohen, herë mbeten pa energji elektrike dhe kur shkon energji elektrike është e dobët dhe nuk kryen funksionin e saj. Pra paguajnë energji elektrike për një shërbim që nuk paguajnë për një shërbim që nuk e marrin tamam. Që vëmendje nga institucionet e OSHE-s në Kukës. Shkojmë në hapësirë publicitare, mos u largoni, qëndroni me ne, do të kthehemi pas pak për të komunikuar përsëri nëpërmjet dy numrave tanë në dispozicion. Publicitet. Jemi përsëri miq, jemi drejt për së drejti së bashku ora 8:00, kështu që qëndroni me ne 04-2344-720 dhe 069-670-24, dy numrat e telefonit në dispozicion. I përsëris për ata që janë lëvizje dhe sigurisht janë duke na dëgjuar nga valët e Radio Ora News në makinë. Mos largoni asnjëherë stacionin tuaj preferuar. Presim telefonatën e radhës. Salam mëngjes. Mëngjes dhe përshëndetje. Mirëserdet, përshëndetje gjithashtu. Si jeni? Mirë jeni? Mirë, faleminderit. Dole mërziti. Po, tani normal. Te po. Unë dëshat freja këtë. Po. Në rrugës, kombit, pushkruj, gjitha nej, të shi nuk e dim nese ne kërkojmë bal për bal me polisë dhe aje është gabim, ku ta gjejmë drejtën ne? Kjo është një problem shumë i madh.
arsyeja një, që bërim aksidenti, mund ka ndodhë vetë dhe shansi zotin në shpëtoj, sepse shihen aty në basë aty në me radar, edhe dalin për para a thuti që po të nëjë mafja, dhe i nëjë ditin shka shumë, pam pam. Edhe me 70 lori isha, kur në lori, thash pëse më dalove. Kam drejtën ti, si më dela shumë, thashun, si më dela shumë, si më qanë hajdut. Në fakt, në rrugët të tila, autostrada, policët kanë shumë pak të drejta të ndalojnë, të veprojnë, sigurisht vetëm raste ekstreme. Nëse ti e në shkelje, të vendosin gjobën, të vjen gjobat, njoftosh për gjobën, nuk mundet dot të rrezikosh, se në këtë mënyrë rrezikon veten polici, rrezikon ty, atë që vjen mbrapa dhe ndoshta edhe të tjerë në rresht, kështu pra, se ka ndodhur shpesh aksidente të kësaj natyre. Pikërisht atë do të thoja unë ty, sepse në burim ose këtu të shëndalojnë me rrit, do dal nga shtëpia, akoma pa burrivin. Tani pse bëve rrivin? Po pse kur? Kur do e vë rrivin? Do e vënë në krevat? Çart. E çao bo që puna rrivë edhe direkt aty dhe do të kesh komision thot, për çfarë arsye? Nëse ka dhënë ai të drejtën ti vë gjobën, vë gjobën aty, pse më çon komision? Apo do të pa në gjithë lek tani? E marrë vesh më. Pa do shkoj edhe ca lek te komisioni se. Po normale të shihse. Nuk dalin rrugë ata. Por zotë, e na morën çafë këto, e na morën çafë. Çart. Faleminderit shumë. Jo, absolutisht është për të sensibilizuar. Faleminderit shumë sepse në rrugë të tilla, pra nuk ndodh në asnjë vend botës të dal polici përpara mes autostradës, se sigurisht janë edhe shpejtësit deri diku edhe të tolerueshme. Shko deri në 120 km në autostradën e kombit, që imagjino ti dalësh dikujt me tabelë në autostradë me 120 km ti dalësh papritur në rrugë pas një kthese të vogël aty. Kështu që është shumë duhet të kenë shumë kujdes. Megjithatë, sigurisht, edhe një herë respekt për gjithë efektivat e policisë, por të kujdesen për radhë parë për vete dhe sigurisht të respektojnë ligjin. Faleminderit. E përshëndes zotrinë, falenderoj shumë për këtë telefonat, sigurisht duhet sensibilizim më të shumti se sa ndoshta ka edhe sigurisht këto janë përpjekjet mira për të vënë rregull në çarkullimin rrugor, por duhet vendosur edhe rregulli me rregull, nuk vendoset pa rregull. Presim tjetër telefonat, mëngjes. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje me zotin Patrik, po flas? Po zonj, mirëseri, mirëmëngjes. Jam një pensionist nga Fieri. Po. Kam dalë në nëntor, në 1 nëntor të 93 në pension. Po. Me 26 vite e 9 muaj. Në të vërtetë unë duhet kisha 26 vite e 10 muaj, 1 muaj nuk më ka llogari të fare. Kupte. Në atë moshë me pension të plot dilje me 23. Po. Dola para kohës. Me pakën 21.920, pensioni më doli me 13.150, kur musha moshën 2002, më përlogaritet vetëm 19 lek të vjetra, do me thonë 200 lek, më vjen turp nga vetja kur e them 200 lek. Po si ka mundësi, pse? Me qëfar logaria është bërë në këtë rast? E pra, nuk më ka sjeruar asë njerë për logaritjen, jam ankor 2 herë këtu. Se në atë kohë banoja në balësh, jam po. Ankor 2 herë këtu në fjerë, po. Dhe sigurimet se nga këto vareshin, dhe më shkryo përgjigja të gjatë viteve të është për logaritur. Se si është për logaritur, dhe qështë është për logaritur, asë një nuk më ka bërë të qatë. Edhe njerë, e sigur 200 lek të vjetra, sa thatë? Po, në atë me lek të vjetra, shtu, mpallë, e kishë i Romula Kosër, e shimë për 200 lek. Po pra, jo 2000. Po pra, 200 lek, vjetra, po i themi gjithmonë. Nuk mu dha shpesa mbi 60% fare. Po si ka, qëfar ju kanë thënë, kur jeni, se thati jeni paraqitur, qëfar ju kanë thënë në institucionin e sigurimit? Flas për atë kohë. Po, e marrë vesh. Bëj dy herë ankesën, kështu më kthehesh për llogaritë gjatë viteve. Unë se kuptoj që për llogaritë ka bërë. Jo, pra, po ju për këtë. Je nuk më shtregon skema. Po pra, se. Bëj si vjet, prap një ankesë këtu. Më sot për të njëjtën një gjë. Tani kam aplikuar në Tiranë. Okej, okay, shumë. Në ankesën këtu bëra në qeshor, vazhdoj qeshor korri, nëse ngushish me pushim, në një tetor më kryë përgjigja prap këtu në Fier. Në një tetor tani atë ditë unë bëj në ankesën për në drejtorinë e sigurimeve në Tiranë. Në Tiranë, po. Po, tani nuk më shkryë përgjigja fare. Inshallah, në përmjet jush, më digjoj nëse më ndikoni dhe ju, të më kre një përgjigje të pak të një. Dakor. Ma kem përgjigje si është për llogaritë, se turpi i Zotit, më thash më vjen. Ju ku?
200 lek. Ku keni punuar zonjë? Çfarë institucioni keni punuar? Në Arsim, okay. Se jo, po mendoja ai jeni përfituese e kësaj rritjes që është bërë indeksimi që është bërë pensioneve në ato 396, po janë përfshirë vetëm Po, tani. Bën tani ata. Kuptova. E bën në fillojnë një qesho, po ç'më duhet? Po gjithto vite ku ka vajtur ajo 10% që apo 15%? E drejtë. Pa. Që merr mi 60%. Shumë drejt. Ku ka shkuar? Okej. A dhe lutem Patrik, librezës time është 13-41. 13-41. 13-41. Okej. Me që nuk një dot, unë të shtunën edhe dje, të shtunën ju kam për një mesaj dhe më duke të bërëm prap një mesaj. Ku e keni bërë mesajin? Me që nuk një dot, në këtë numër telefonit. E po, se këto nuk i ledzojmë dot mesajet aty, kështu që i them gjithë njëzve që mos shkruajnë mesajet se nuk le është operator, është në sistem telefonik, nuk është në sistem SMS-ja, të lutem. Me që nuk një dot. Oke, shumë mirë, në regull. Po ja që komunikuam, e mora dhe numërin e librezës. Faleminderit shumë zonja, absolutisht që duhen sqaruar të gjitha këto procedura dhe përderisa zonja e ka bërë ankesën në Institutin e Sigurimit Shoqërore në Tiranë, në qendër, pra në drejtorinë qendrore, ti jepet një shpjegim dhe ti thuhet mekanizmi llogaritës në cilin i është bërë, sepse tani bien gjithto vite të ketë marrë 200 lekë të vjetra shtese, kuptoni? Është vërtet për të ardhur keq. Presim tjetër telefonata, mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe përshëndetje. Përshëndetje gjithashtu. Ju uroj shëndet mira. Gjithashtu, faleminderit. Edhe ju falenderoj, o bosh zoti halal për kam ngulën tuaj. Faleminderit. Për mbrojtjen e fjalës lirë. Shumë faleminderit. Jeni vërtet me qytetarin, e pafajshëm, të vujtun, edhe ka përfituar sa që jetë zoti e zot qytetari. Pse? Sa të politikajt që dalë janë atje në parlament i kena votu na. Unë dhe ti. Po pa tjetër. Këtëri që po flasë e qytetarë shqiptarë. Biles, prap bam entuziast, ambasadori amerikan para 2-3 muajve katër thotë, 93% e shqiptarëve duan reformën e drejtësi. Këto më jep më kuptu se të gjithë ata që janë për lirë me korrupsionin, me poshtërsit, me njënin janë të mënumi, fjallë se e shojnë dheri dhe pastorin plehu, në fali shprejnë, cili do që më një gjënë, duan me hek plehu të shteresa. Plehu në hisho, o fillaj me heko të lene më, si mos e bapar. O qojnë në tokë, o mos e hish fare? A të në që më avisët. A i që ka frikë turpin nuk kja rrinë kur në botë dale. E drejtë. Tërti, më fati thije. Po. Krimi maj malë, i sistemi komunista bënë vite kështë në fund viteve 70. Po. Me të zinë me në baktive. E vërtet shumë e malë. Me një kohë që gjë loj kafshe që ashtë e kina zbut na, para ashtë i tornë, mes shekujve, gjatë shekujve. A rriti mi fjallë dhe bakti t'i baje me qa, mi fjallë t'i baje një vastë vetëm të qa për venin për të vetë, se vetë ka dhe kafshë inteligente. Kuptoj. Teshti, ku ashtë e meta këti popës shqitarë? Teshë 26 vjetë, nuk la nanë pa dhjash më të zeza, motër e vla, i bani ishe në vetë në vlavrasje, i shkatroj kretë. Teshti, fati zbarë, sot në 2007 muhetën, mu bashku mi fjallë mas lufës, mi fjallë se njëzit për kërkoj njëzit e vetë, si kur para 30 vjetëve, që zdishën që aku i kanë e tek i kanë, edhe sot i ka huk, i ka neutralizu, i ka shunat fazë. Bilet, pra pëse prap ju, se unë jam një ratorat që flasë, këshak televizor të është 12 vjetë. Edhe do të afelendrojmë për mjetë ju shatë të Leona Hoxhin i morshat ligat. Ajo ka qenruja, bovë zodi halal. Absolutisht do të versuar e përshëndetur, pa tjene. Ashtë pa e bënd beton, ka vuj primeje, ta vi ato mesajin që kanë shku ku në neje, ka pashku dhe në shmenën të sanë si vërtet ki që ka palashe më. Kur ka arrit, nuk ato zoprat. Ja bërë zoti halal, ju e vësa, ja u prinë zoti morë. Falemderit. Gjesh morë kuja më. Të përshëndes. Shumë falemderit e përshëndes zotërin dhe sigurisht ka absolutisht të drejt në këndvështimin, pra që du të njësë nga vetja jonë, të shojmë nga vetja jonë, të mendojmë mirën, se sigurisht të mos e lejojmë që të na përdojnë ashtu si që përdojnë punën e të vzimit të kafshve. Presim ti dhe telefonata, alo, mëngjes. Alo. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, zotë i Patris. Përshëndetje, zonjë. Jam një bajnojse në nga Pekini. Po. Jam në ku që disa herë ke e në fretë të përnda. Po. Edhe të abdise që më ka thënë, një handi ma që më ra në statë, a i nuk më
më ka zgjidh fare. Çfarë halli zonjë? Ka frikë një përgjigje. Këtë përgjigje që ka frikë ai që nuk... Çfarë problemi është zonjë dhe cila ishte përgjigja? Jam në kohë për dritat. Po? Për dhe një gjasë, në në kam e litë të gjatë në shtënë dhruje, në ramë për dhe, edhe pa dhe të të sa vetë votën ka të kubinë dritat. Pra, ju keni problem, më falë, ju keni problem me linjen, pra, korendit, ju është rëzuar linja dritave, korendit. Pa, pa, pa. Po, okej, okay, është dëmtuar, po. E me kam vajtë në zirë, ka hajtë, ka që atë të ka rëgullaju në ka. Po, po, kur ka ndodhur kjo? Kur e keni bërë kërkesën? Kur ju ka premtuar? Para zgjedhjeve apo mbas zgjedhjeve? Se i bie 2013-ën sot, kanë kaluar 3 vjet e gjysmë. Edhe para zgjedhjeve, edhe më pas zgjedhjeve. Si kam bërë zgjedhje 4 herë. E kuptoj. Po, i kam bërë zgjedhje. Qartë, qartë. Ai vetëm që do më ka dhënë ka san. Ka rënë se ti ke. Në më shtatë kam bërë gjëra. Në të ndërmjetë në fundin e fundit në mëngjes. Në çfarë? Ku jetoni ju zonjë? Në çfarë zonë të Peqinit jetoni? Në Taushe. Po. E në janë kamë nëna jote? E marëm telefon, se më bëgjë linja kam të jetë dhjë. E ta i më tha? Më më qaj krapin, më i budo në e të drejtë një ka. Kuptaj. Atëherë absolutisht një apel. Po, zonjë, atëherë un bashkohem me apelin tuaj dhe më vjen vërtet shumë keq për situatën dhe apeloj nuk i kushton. Sa? Po, e keni vënë vet kablin. E vënë kablin vet, po nëna jam anku ke. Dritori ai ka vënë shtyllë që do të më vënë dritën të kësaj muaji. E po e përgëzojmë absolutisht dhe e falenderojmë dritorin e OSHE-s së Peqinit që më në fund i është përgjigjur pozitivisht. Shumë mirë. Kur të kam anketë që gazë në fitëza. Pra të nazi të nga të në demensionë policinë, nuk i bo në atë të gjohë policia. E, kuptova drejtë. Oke, absolutit. Po. Se jam shumë në në gjithë, pra e më qamë në dëvlajtë, më më qajtë trapin. Kuptova, absolutisht. Nuk kamë gjohë e mështinë, se anë zahin nuk e me një të nëtë pozitivitario. Qa. E të për të vëtet ma. Mirë. Mirë zonjë, atëherë lajmi mirë është që të paktën OSHE-ja ka ndërmyer dhe po ja u zgjidh problemin se ja tani dalim se tham kalis. Faleminderit shumë zonjë dhe faleminderit shumë OSHE-s Peqinit që zonjës ja ka zgjidhur atë problem që sigurisht duhet ishte zgjidhur që herët, pa nuk ka kuptim se çfarë do fshati të jetë në Peqin nuk është ma e malit. Ndryshe po e themin kalis se ndoshta ka justifikimin në malet e tjera, zonë fthellë e tjera, po në Peqin të mos i qësh do të tani një familje me gjithë të halë e probleme që i numëroj zonja, pa dhe jam e djegur, me dy fëmi të humbur e tjerë, sigurisht që duhet pak më shumë vëmendje, më shumë dorë në zemër. Nuk duhet ishte lejuar të shkonte deri në këtë pikë, por sigurisht duhet vlerësuar, falendëruar OSHE-ja e Peqinit që ju ka përgjigjur zonjës, edhe pse fillimisht e ka bërë vet investimin me para borxh. Për të ardhur keq. Energji elektrike po kërkon, nuk po kërkon asgjë tjetër. Energji elektrike si gjithë tjerët në këtë vend. Presim tjetër telefonata, alo, mëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndes. Mirëserdhë. Mirëse nga Kruja. Gjithashtu, faleminderit. O, Patrikun, kam bërë dhe i ditë tjetër një apel. Shkolla numër 1. Po, për funeralin, apo jo? Ka sistemin e kaldajave. A, për kaldajat, po. Dhe nuk janë njënës vetëm kur janë inauguru në kohën e kur ishte Shkëlqen Hoxha dhe nuk i ka njënës kush. Shkëlqen Hoxha ishte sekretari bashkisë. Po. Sot është e sistem, fëmijët ngrofen me kalorifer jo këna blet. Pra i keni blerë vetë, i keni quar në shkollë dhe janë veni aty? Po, jenë ba gjithë në zonësit e shkollës bashkë me mësusen. Po, qartë. Blet, edhe mësusja ka kodribu, kënë blet kaloriferë. E para, e dita është, gjimnazi Krujës është skandal.
të shkosh të rrish në gjinat krujës 5 orë apo 6 orë. Me këtë temperaturë sa është shumë afto se sa djejnë, nuk ka atë fëmijëve që ju morin nga 7.000 lek me dhunë jo morin, pa kanë morë nga 7.000 lek fillim viti, po, ka qenë... a paguet roja, së kush dhejsh i paguet me to nuk dhjet, sët është skandal për shkesh gjinat krujës, për të bon një mësim nuk merë menjes mund të rrish 5 orë, në atë temperaturë me shkrujt mësimet. Po qarë probleme ka? Nuk ka dyrë, dritare, nuk ka sistem ngroje, qarë probleme shka? Shumë ftoft. Kuptova. Në kohën kur bjeshi para dhe gjimnazit, bëhet një grope mund një hudhë dhe mërë dhe në uj, fmitin të dytiru të futën nuk, në kohën e shiët, kur bjeshi. Kuptova. A ne i lutë në dhi herë në mik dokle se kardi ka përshafu fmit, kam thoni putës si jenë veri, pensionistët i shtëngotës si jenë veri, dhita shikoj kryën zëjtë në mik dokle se ka prap pulla këto më kuj thuj. Dakor. Yes. Absolutisht në këtë kohë, kjo është një apel i madh në këtë kohë kur shkollat mbeten të mbyllura pikërisht për problemet edhe të gripit edhe të ftohtit. Dhita shikoj kryën, ku më qef shtom verë, dhita një ndimër. Dakor. Absolutisht, jo vetëm zotit Dokle, po gjithë deputetve apo përfaqësuesve të pushtetit që kanë kanë një lloj përgjegjësie për krujen ta shohin sepse tani jo, na ka thonë Edirama, këtë na ka thonë. Kimi Artur Burshin dhe Namik Doklen. Burshi nëpër mandatin, po kush e Dokle? Kush e ka zëvendësuar? Kush e ka zëvendësuar Artur Burshin? Ka, po. Në vijë ajrore, po dali në oborrin e kryeministrisë, shef kryeministri se për fat mirë është i gjatë, shef krujen, dhe sigurisht ky duhet jetë një apel i madh për ta sepse po flasim për një zonë shumë afër Tiranës që nuk ka shkruar të shohim medin ku del në bord kryeministri. Dakor. Faleminderit shumë, ky është një apel pra edhe një sigurisht edhe për mediat, shkojnë ja ku është kruja, dy shkolla, shkolla numër 1 pra e lagjës i bie tjetë besoj lagjës numër 1 shkolla nëndjeçare, është pa sistem ngroje, megjithëse e ka kaldajen, e ka, po nuk vjen në punë dhe kanë blerë kalorifer, ndërkohë që në gjimnaz nuk ka asnjë lloj elementi ngroje, nuk ka asnjë lloj sistemi. Dononcon zotëria, për të verifikuar, ja ku është kruja, o burra, ku shtoj, ndash institucionet, bashkia e ka aty ta verifikoj se bashkia ka detyrimin të gjejë zgjidhjen për ngrojen. Artur Bushi ka qenë deputet, tani shkrytar bashkie, shkoi ta shoh problemin dhe t'ja paktën mundohet ta vërë në punë sistemin e ngrojes në këto gjimnaze. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Si jeni, mirë flas nga Berati. Po, zonjë, një sekondë. Kam një problem, mund të pyes, unë kam dy jetim, ka vdek buri, edhe nga sigurimi shoqërore vetëm një pension 60.000 marë. Tani, për të punën për të dy fëmijë, ja u kam thënë për të dy fëmijë, se... Për të dy fëmijë, për të dy... Për 60.000 lek vetë për të dy fëmijë, po, nuk është se kam thënë pra... Për njërin, se... Jo. Djali tani e kam 21 vjeç, e kam pa punë, gocën e kam shkollë mesme. Vetëm atë pension me ndihmën e mamas. Tani për këto korrenti nuk e di si do bëhet për këta jetimet, a ka ndonjë ligj të veçantë, nuk e di se në sigurimin shoqërore unë vete, aty më thonë jo. Tani unë jam me pa punë vetë. Pra nuk kanë përfituar asnjë lloj, pra ju si familje, pra se s'po ndaj fëmijët, se ju jeni bashkarisht edhe ju me fëmijët, se pra nuk keni përfituar as kompensim të energjisë elektrike, as në një përkaje ndihmë ekonomike përveç pensionit që marrin. Vetëm se kur vajta për kraj më thanë që ke pensioni, nuk mund të fitosh ndihmë ekonomike. Po mirë, po pensioni merr fëmia. Ju nuk keni drejt jetoni, se kjo është pyetja logjike që bëhet. Pra fëmia e merr, dakord, sepse merr atë që duhet merrte nëse do ta kishte prindin tjetër që të kontribonte me punën e tjetër, pra kompensohet për këtë pjesë. Po pjesa tjetër e familjes, ju jeni sigurisht... Po, unë jam krye familjarë, jam. Për kesh pra. E, po, nuk në komisojnë për atë kërin se kam vajtur të bashkia nëmër 5, më kam thënë që, i thash, kjo është qesharake, e nuk përfiton, sa ndime ekonomike, nuk e dita një... Ju ku jetoni aktualisht, zoj? Tani unë jam në Berat, po do të kemë në Tiran prapë, se... Pra, jo, thajmë për dokumentacionin që ku keni bërë aplikimet, ku? Në Tiranë? Në Tiranë e kam, pashë për dizimin. Qartë, kuptova. Po mirë, të interesohemi sigurisht se ndoshta mund të ketë edhe nga këto lojrat se kam përshtypjen se diçka duhet përfitojnë edhe fëmijët jetim, se prandaj ka një vëmendje shteti se në fund fundit do të kishte...
Po ti për ti lënë rrugëve s'ka nevojë për asnjë lloj statusi pastaj. Edhe një diçka tjetër. Po, po. Tani vajtat e sigurimit shoqërore për të bërë dokumentat, edhe unë e kam hedhur në të bankën në Raiffeisen Bank, Intesa San Paolo. Po. Mirë po, pensioni më është bllokuar, nuk ka hardhur. Tani banka më kërkon atë mungesën e të hardhurave, më kërkon 6000 lekë në 4 muajve, 5 muajve që nuk ka ardhur pensioni. Po pse s'ka ardhur se tani kjo që ka një problem vete? Është bllokuar. Nuk e di, është bllokuar. Po ku ju vin lekët e pensionit? Te Intesa San Paolo kam ardhur. Po jo, gjatë kësaj kohe që nuk kanë ardhur në këtë bankë, ku kanë ardhur lekët? Nuk e di. Unë vajta, kur vajta një gjën tjetër anse erdha, më thanë që janë te detoria e janë atje, po nuk kanë ardhur në bankë. Pra ju nuk sa muaj nuk i keni marr fare për këto muaj se nuk... kam di nga gushti nuk i kam marr. Kam 4 muaj nga gushti. Ndërkohë banka më kërkon atë kompensimin nuk po, si kanë. Kompensimin, po patjetër. Edhe si vajta i bëra dokumentat, i thash, të lutem ma çoj atje ku e kisha te pensionistë, më thon te po, rajoni kur. Te posa, po, te pika. Nuk kam bërë asnjë lëvizje. Tani un jam kështu, thoni, duhet të. Jo, kjo që ka problem serioz, se ju i bëhet mos keni marr lekët për kaq kohësh. Nga gushti, nga gushti. Me çfarë jetoni? Po, më ndihmo mamaja me vajta. Po, jo, mos ka kuptim kjo, përderisa ajo ka përcaktuar shteti për t'ia u dhënë për këto lojra, jo banka, jo posta, jo pensioni, nuk ka kuptim kjo. Ok, në momentin që do të vini në Tiranë, zonjë, ju lutem, na kontaktoni që të kemi mundësi ta trajtojmë pak më specifikisht të problem dhe sigurisht mundohemi ta adresojmë se është një problem që absolutisht mund t'ju ndihmoj ju, po dhe shumë familje tjera që e kanë njëjtin problem si ju. Me këtë numër t'ju kontaktoj? Po, me këtë numër mund të kontaktosh apo edhe nëse qëndroni në linjë mund të merrni edhe një numër tjetër kontakti që ta keni më të drejtë. Me këtë numrin që është poshtë celular? Jo, e qëndroni linjë, merrni numrin tim se ndoshta është më e komunikueshme. Okej. Shumë faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit. Tani është e pa imagjinueshme pra të bëhet lojra tani invalidët në njërën anë, nuk i marrin lekët, pensionistët nuk i marrin tamam shpërblimin, familjet me ndihmë ekonomike nuk kanë marrë shpërblimin, jetimet nuk i marrin lekët që prej kohë, për shkak të andrallave që krijohen jo në bankë, jo këtu. Krijoni një sistem të qëndrueshëm në këtë vend dhe shpërndajeni siç duhet ato që ja u keni ndarë mendjen për t'ia dhënë këtyre njerëzve. Edhe mos sërollaten më shumë. Që nga gushti pa marr pensionin për fëmijët, fëmijët janë në shkollë, kanë nevojë të vishën, të ushqehen etj etj. Si do ja bëjnë ata? Presim ti telefonata, më mëngjes. Mëngjes. Mirë se erdhët zonjë, përshëndetje. Ju gjetëm. Mersi. Më bën përshtypje shumë deklaratat që del në gjitha televizionet, praktikisht se Alfred Pezës. Po, alo. Po, ju dëgjoj. Çfar ka, nëse ka, që do janë të revi, çfar ka, pse ka fri gjitha shumë kontrolin? Përse dele edhe akarota shumë, sa i thejnë një fjallë ujtë popolor, ande nga jem unë dhe ti, i fri sytë si ka unë pusë. Dhe bëta një kishën ba ata sytë, sa përse mund ty, po ti vinë tërë. Nëse është një të revi, kontroli nuk është asi gjë. Kontrolohet dhe çdo gjë verifikohet është shumë e lehtë, nuk është ndaj gjë. Pse del përpara? Ti lan organet kompetente të bëjnë punën e vet, pastaj vë dalin japin ato çfarë ka. Sa të drejtë. Drejt. Më bën përshtypje shumë, nuk e di. Domethënë në këtë vend çdo gjë politikani çdo gjë nëse se nota do pak ajdu dalin vetë përdojnë që ta mirjet. Asi gjatë keqe s'ka, kontrolli le të bëjnë punën e vet, që të kanë drejtën. Akoma se në 3 vjet u ban që e gjithë që edhe në pushtet, e gjitha e pasuri, ki prasysh, vetëm të ardhura ka pasaj në familje, s'ka pas pare shpenzime. Eze, këto janë pikpyti që me drejtë thoni, pra, du t'ja lëmë t'i zidh institucionet për kacë, t'i jetojnë, t'i verifikojnë, fjalet tona dhe fjalet e kujdo që është i përfshirë në këtë rast, janë të tepërta, duhet absolutisht, ka një denoncim, shumë mirë, ka një institucion që bën verifikimin. Shumë mirë. Presim dhe të nxjerrim konkluzion. Se të dalin në gjitha mediat hyr dhe në fund fare, i bashkohet shumë asaj gazetës Tema dhe gazetës Dita. Kemi sa kohë që shohim televizor, gazeta Tema dhe gazeta Dita, po ti mëni 3 ditëve të fundit. Nuk din as i gjatë jetë vetë familja Berisha, familja Berisha. Çdo njeri i ka ato çfarë themun plusë dhe minusët, pa jo vetëm gjithë ditën po, janë dy gazeta. Edhe në këtë rast ka një rrugë siç e thatë ju. Nëse ka kaq shumë akuza,
Ja, ku është prokuroria, po bëhet një reformë e madhe në drejtësi. Të gjithë ata që akuzojnë mediatikisht shkojnë të provojnë akuzat në drejtësi dhe bollmo me këto. Është bezdishme si gazeta. Jo, se kam për rastin konkret, po them përgjithësi. Ato kur lexojnë mëngjes në telefon, kur lexojnë mëngjes në televizor, ne ndrojmë stacionin, nuk durohen, nuk është puna si kështu, po nuk durohet. Është turp. Ka një natë një aji, ka ca i natë beta sepse ju ka arrasu vllaj, ka i natë personale. Ky tjetri natë personale, mos, unë nuk e di. Je thëmë të në dy bëtuzet të dy gazetave, karamelja matë ngoj. Kuptaj. Kam dhe një falenderim. Mirë. Kam dhe një falenderim. Vetëm pak shpejt, po. Kam dhe një falenderim. Me datën 14/12/2016, kam pas gjyqin në gjykatën administrative të apelit të përbër nga gjyqtar Altina Nasuti, kastriot Felita duhet t'i falenderoj me zemër, me shpirt, sepse një drejtësi e vonuar gjithmonë është shumë. Rëndësi ka që jep drejtësi, dhe sigurisht të duhet përshëndetur për këtë kushdo që jep drejtësi. Faleminderit shumë se u zgjatëm shumë dhe sigurisht që ka rëndësi të kemi edhe pak ritëm, se jemi në minutat e fundit. E falenderoj zonjën sa i përket kësaj problemit. Kur ka akuza, qoftë për çdo rast, qoftë për zotin Peza apo për zotin Berisha, nëse ka akuza, nëse ka, sigurisht institucionet të shkojnë, ka përballë institucione. Boll më me këto debatet publike, jemi bërë gjithë, japim mendje, japim akuza, përcaktojmë dënime, përcaktojmë. Ka institucione. Çdo akuzë duhet të shkojë atje ku duhet denoncuar. Në institucionet e drejtësisë apo bëjmë drejtësi, ta provojmë pra drejtësinë. Me të gjitha rastet. Dhe sa i përket pasurive, sigurisht është mirë që të verifikohen gjitha, të kontrollohen gjitha se jo gjithë kanë pasur mundësi të punojnë dhe të krijojnë pasuri kaq shumë këto vite. Duhet parë burimi, duhet parë shumë elementë të tjerë, të cilët sigurisht i bën vetëm drejtësia këto, nuk mund t'i bëjmë ne. Shkojmë publicitet dhe kthehemi edhe për dy telefonatat e fundit që i kemi në linjë, kështu që i kërkoj mirëkuptimin gjithë atyre që ndoshta po provojnë edhe në këto momente, kështu që do të kthehemi vetëm për pak momente, pas pak. Okay, jemi drejt për së drejti që të mos humbasim asnjë sekond kohë, ti presim se kemi pak minuta në dispozicion, ti presim telefonatat që kemi në linjë. Presim telefonatën e radhës. Alo, mëngjes. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë erdhët. Përshëndetje, jam një djus nga Vlora. Po, me kënaqësi. Jam një djus nga Vlora dhe dua kisha kam dy gjëra, e di që janë minutat e fundit. Jo, s'ka gjë, po ju dëgjoj me vëmendje absolutisht. Po, duhet të them për sa i përket politikës këta deputetët. Po. Deputetët në përgjithësi të gjitha krave, nuk është problemi. Këta deputetë për mua, qëtë na e djata, joja na e djata, atojza pa djatë nuk ka, ata të majtën për shumë dhjet që vinë në parti e punës dhe quen në parti socialiste, si punë ati që tha nuk mi quen ashtu, po mi quen ashtu. E ke parasysh... E qartë, kuptova drejtë. E, bravo. I tha njëri që mua mi quen më falë për shpenë gomarë, po më thome për gvele kryq gomarë, edhe i që punë. Ata janë ata, kuptojët. Po. Njërë po shoqë që di një, se unë jam moshatar, i di. Dhe të gjithë deputetët që janë të Saliut për shembull, kishin një psikoz të vjetër që mund të ishin mos babai xhaxhaj, mos vëllai komunista. Mirë po, më keq është me këta të tjerë që e ka marrë Edi Rama. Sepse ne po i shohim që kryetari i bashkisë Vlorës është i biri Ali Leli, antari i komitetit qendror. Po. Një. Ashtu. I dyti. Ilir Gjoni, i biri që Ilir Gjonit. Gramos Ruqi, komunist. Ai i Bilbil Klosit. Po. Qarë është ai, Klosi. Vendi Klosi, po. Vendi Klosi. Vendi Klosi. Do me rëmë, i një Bilbil Klosi ka qenë prekurori i përgjithshëm. Komplet është veshur, komplet parlamenti me komunista. Qa po bëhet? Qartë. Qa po bëhet, do brinë? Nuk po marë në shoqëria civile.
Që ti i pari, për shumë, të vesh deputetur, vla. Vino në shtresa e ashtaj, mërë. Absolutisht, qytetar për qytetare, duke kam për vete, kam për gjithë ata që sot mund t'jenë kontribus shumë të mirë se sa ata që sigurisht aty në parlament kanë merita tjera jo kontributin. Mos vina shoqëria civile. Dakord. Shumë faleminderit, sepse jemi në limite, e kuptova idenë, përshëndes, dhe të kemi mundësi sigurisht të komunikojmë në hapësira tjera, sigurisht është shumë e rëndësishme të jenë qytetarët përfaqësuar vërtet. Dhe zotëria ngriti shqetësimin, pra që të kenë përfaqësim të shoqërisë civile sa më shumë në parlament dhe në politikë, sigurisht të bën politika sa më të mira për qytetarët e këtij vendi. Presim tjetër telefonat e fundit për sot. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirë se erdhët, ju përshëndes. Mirëmëngjes, Patrik Sjeni. Mirë, faleminderit. Po juve? Mirë, faleminderit. Zonë. Unë telefonoj nga Kina Athina. O, me kënaqësi, përshëndetje. Jam një banor i Himarës. O, me kënaqësi. Po, me origjinë nga Tilur, jemi në... Po, të banojnë, kemi zbritur kënë kolën verit, po, shemi me banojnë në Himarë. Po, pra, nga Piluri jetoni në Himarë, po. Po, kemi kur që në 80-ën. Qartë. Dhe me këto punë të kade që ndalë me 7500, ne s'kemi marë asë në Pilur, asë në Himarë tokë. Kur ne... Në Pilur kam tokat e dyshit. Po, asë pra tokat e babajt si që njën nuk e keni marë, pra me këthim prone, nuk i keni marë. Jo, me këthim prone, po s'kemi marë asë një gjë fare. Oke, po tani pra, pse ka ndodhë kjo? Nuk është zbatuar ligji, apo qëfar ka ndodhë konkretisht? Nuk është zbatuar, se atërë të është jo ju do mirë një marë s'kemi punë në Pilur, i marë apo se do me një Pilur s'keni punë në Himarë, se jemi Piluriot, edhe në gjelëm këshu, në ajerë. Po sa bëhet fjalë? Bëhet fjalë për shumë banorë të Pilurit? Apo po flisnim vetëm për familjen tuaj? Jo, për shumë banorë, bëhet për shumë. Okej, po që ta shumë, se mund të kërkohet një zgjidhje konkrete, sepse nëse bëhet fjalë për një grupë familjesh, se tani ligji duhet jetë i barabartë për gjithë, për deri sa në bazë të 7501-shit, kanë marë tokë banorët e tjerë të Pilurit dhe kanë marë tokën ku ju keni originën, pra dhe truallin e të parëve tuaj, dhe nuk keni marë asë një marë dhe asë atje, sigurisht që duhet gjetur një zgjidhje. Unë nuk e di se si ka qenë procedura, por besoj se prefektura duhet të bëjë verifikimin e titujve të pronësisë në këtë zonë. Po, ne, për shumë, unë nuk e di, tani njerë, do shumë dhe të vazhdoja, ku e di, ku duhet drejtoja mund, për shumë? Po, unë them, pra, titujt e pronësisë i ka prefektura, drejtojni prefekturës e Vlorës, të kërkoni dhe të aplikoni për të marë tokën në bazë 7501-shit. Me gjitha të, unë të falendroj, sepse jam vërtet du të ambyllë, pra, unë eftoj edhe institucionet që ta trajtojnë të razës të vëtë verifikimi i ploti këtyre, se tani në bazë të një ligji për cili është marituar i barabartë për gjithë, nuk mund të ndëshkohet dikush, thjesht sepse ka që në atë kohë ka zbritur nga një vend i vend tjetër, pra, as i Himarës e as i Pilurit, pra, as i hip se të vrava, zbrit se të vrava. Mirupafshim, takohemi nesë.